Përshëndetje shenjë dashit, mirë se vini në parashikimet e javës për shenjën tuaj, si gjithmonë, këtu në Zodiac Oracle. Mundohuni like, follow, share dhe mos harroni të na ndiqni në YouTube gjithashtu, ku bëni subscribe dhe like dhe aktivizoni zilën që të jeni dhe në kohë reale për sa i përket postimeve që edhi merr pas here. Gjithashtu na gjeni në Instagram. Tjetër gjë çfarë duhet ju them? Po, për të rezervuar takimin tuaj në privat, më shkruani tek linku që keni në bio. Do të marr parasysh se këto parashikime që bëjmë tani nuk janë personale, okay? Kështu që për të rezervuar takimin tuaj, ju thash më shkruani tek linku që keni në bio dhe në qoftë se thjesht, nuk e di, mbase doni dhe të më vlerësoni dhe më shumë, nëse va ka qefi, edhe mund të më giftoni. Nisoj të ishim live, e kemi thënë dhe tjetër këtë gjë. Atëherë, nis java dhe duke qenë se jemi dhe muaj i ri, kemi dhe parashikimet e muajit, prandaj ju them që më ndiqni në YouTube. Okej, nis dita e hënë me shumë emocion, me shumë ndryshim, por që vjen më tepër si pasojë e emocionit tuaj të madh, që do të thotë këtu ndryshoni ndjesi ose statuash shkoni me rrymën, lëshoni dhe keni besim se ku rryma ju çon, ku emocionet tuaja ju çojnë. Keni besim në intuitën tuaj, sepse me sa duket gjërat ju shkojnë shumë mirë duke dëgjuar atë çka intuita juaj ju thot, dhe gjithashtu nëse ju rrit puna me peshqit, gaforen ose akrepin, atëherë këta do të jenë individ të cilët vërtet do ju ndihmojnë të gjeni dhe ju ato veten tuaj në përndjesit tuaja, mbase ndoshta përmes sfidave, por që sido që të jetë, ju ndihmojnë të kuptoni se kush jeni thellë brenda vetes tuaj. Kështu që dita e hënë kërkon që thjesht eci me rrymën, mos ta kundërshtoni atë, bëni atë ose sa thosh, keni besim tek intuita juaj dhe bëni ato çka intuita juaj ju thot. Ditën e hënë. Për sa i përket ditës së martë, ditën e martë, nëse nuk ju pëlqen ajo çka shikoni si jashtëmi, kuptoni se nuk është asgjë tjetër veç se ajo çka keni së brendshmi. Do të thënë, nëse nuk keni mirë pikë së pari me veten tuaj, atëherë normalisht edhe realiteti i cili projektohet në jetën tuaj konkretisht nuk mund të jetë gjë tjetër veç se diçka sa thua e pa qartë ose sa thua diçka e cila nuk jep ato nuk jep sigurinë e dur, dhe prandaj po ju them që nëse ka diçka që nuk ju pëlqen në jetën tuaj, keni parasysh nuk është tjetër vetë se frika juaj e brendshme, pasiguria juaj e brendshme, negativiteti që keni së brendshmi. Duke punuar me këto gjëra, kuptoni edhe se vetë keni në dorë, ose ti bëni gjërat më keq, ose pastaj thjesht ti përmirësoni ato. Por që gjithçka buron nga ju vetë. Pra nuk ka fajin askush rreth e qartë nëse gjërat nuk ju ecin mirë ditën e martë. Kjo është për arsye se ju vetë e bllokoni veten tuaj. Pra, dhe këtë gjë uroj ta kuptoni mirë. Për sa i përket ditës së mërkurë, ditën e mërkurë jeta juaj ndryshon, ose të paktën pjesa më e madhe prej jush mund të presin shpërblime shumë të mira nga puna e tyre, në qoftë se pikë së pari jeni të angazhuar me tregti, me turizëm, me sipërmarrje, gjëra të tilla, nëse prisni trashëgimi, atëherë edhe kjo gjë është e mundur ditën e mërkurë, por në përgjithësi le të themi në bazë të ideve dhe të dëshirave që do të keni këtu, dëshironi një të ardhme të re me mundësi të reja, të cilat pjesërisht i krijoni vetë, por edhe ju ofrojnë si mundësi. Favorizojnë gjithashtu udhëtime të gjata, të largëta, diku jashtë, ose persona që mund të vinë nga jashtë në jetën tuaj. Pra prisni kohë që ata të kthehen edhe më në fund kthehen. Sido që tjetër është një fillim i ri i bukur, mund të duket fillimisht me pengesa ose sikur nuk është tamam i realizueshëm sikur se ju mendoni, por që çdo pengesë për më mirë i thon kësaj gjëje. Tani, përsa i përket ditës së enjte, ditën e enjte nuk është ajo që u thash, që ditën e hënë duket shumë qartë që duhet të lini gjërat të rrjedhin në rrjedhën e tyre dhe nuk duhet të kundërshtoni atë çka është intuita juaj ose atë çka fati juaj është, lëreni t'ju marrin me vete. Dhe të njëjtën gjë do shikoni konkretisht në jetën tuaj edhe ditën e enjte. Megjithse edhe pse nuk do të jeni as pak të motivuar për të bërë ndryshime të mëdha, ose edhe pse do të jeni duke kundërshtuar fatin tuaj ose duke ushtruar trusni vetes tuaj për të rezistuar, ndërkohë që nuk do ta bëni këtë gjë, përsëri prap vjet re se jeni të mbrojtur. Ditën e enjte do të keni dëshirë të qëndroni larg njerëzve, larg angazhimeve që ju lidhin me persona të tjerë, keni nevojë për veten tuaj, të qëndroni vetëm dhe të gjeni se ku jeni aktualisht, ku po qëndroni, çfarë po bëni me jetën tuaj. Mirë është, nuk është keq, por nëse do të merrni vendime të rëndësishme,
atëherë si të thuash me kujdes se sa larg do u qëndroni njerëzve dhe me kujdes se sa nuk do doni të përfshiheni sepse kur do të marrin vendime të rëndësishme, do të marrë vendime të rëndësishme dhe nuk mund të silleni kështu pa tru në kokë. Okej, do të thënë thjesht unë tani nuk mundem edhe kaq. Për sa i përket ditës së premte, ndryshimi është pjesë e jetës tuaj dhe nuk ka më kthim pas. Madje për pjesën më të madhe prej jush kjo mund të jetë një punë e re që po filloni tani, mund të jetë një ndryshim i madh që po ndodh në jetën tuaj në plan psikologjik, mund të jenë kushte të reja që vjen në jetën tuaj, për shembull një shpërngulje ose një person i ri që vjen në jetën tuaj, një realitet i ri që shpaloset para syve tuaj tani dhe që mund të ketë të bëjë dhe me jetën tuaj profesionale, me aspektin profesional dhe me aspektin sentimental dhe me çfarëdo gjë që është një ndryshim. Kështu që kurajo dhe forca dhe çdo gjë ju del shumë mirë, por që këtë gjë ta keni shumë të qartë për shembull ditën e premte. Për sa i përket ditës së shtunë, ditën e shtunë kujdes, tundime dhe kujdes persona që duan t'ju mashtrojnë. Me thënë me pak fjalë, kujdes personat e ri që vinë në jetën tuaj, por unë nuk kam frikë nga personat e ri, nuk kam frikë nga personat e vjetër më tepër që akoma kanë tendencën të kthehen në jetën tuaj dhe kjo gjë nuk është gjëja e dur, ose personat që janë kthyer, sepse tashmë nuk e kemi Merkuri retrograd, por sigurisht kthimi mund të jetë bërë, mund të ketë ndodhur para ca kohësh, dhe çfarë vjetre janë të njëjtët persona, nuk kanë ndryshuar. Uroj këtë gjë ta kuptoni mirë e bukur ditën e shtunë dhe të bëni diferencën prej këtij në vazhdim në jetën tuaj duke i larguar njëherë për gjithmonë këta nga realiteti juaj. Por edhe sikur të jenë persona të rinj që po ju ofrojnë mundësi të reja në jetën tuaj personale, profesionale, ekonomiko-financiare, me shumë kujdes sepse me sa duket nuk janë dash të pastër. Dhe përsa i përket ditës së diel, ditë e diel që është, shumë mirë rezervojani familjes tuaj ditën e diel, kaloni kohë me familjen tuaj ju që e keni, kënaquni në prezencën e familjes tuaj, shumë për shumë të mendoni se ka ardhur momenti që edhe ndoshta të krijoni familjen tuaj ju që nuk e keni dhe për ju që prej shumë kohësh po përpiqesh të bësh dhe prindër, duket se edhe mund të merrni lajmin e shumë pritur që kjo gjë po ndodh. Dhe gjithashtu duhet të thënë se përveç faktit të krijoj një familje, shumë mirë mund të hyni në atë fazën e para se të krijoni familje, domethënë para se të martoheni, e kupton, para se të jeni në këtë fazë, të pak të vjeni në të menduarit që dale se këtë person që kam në jetën time ata çoj, marrëdhënie që kam me të hapa më tej apo mos duhet ta përfundoj tani. Nëse sidoqë që të jetë, domethënë favorizojnë shumë çështje familjare ose të kaloni kohë produktive me familjen, me pjesëtarët e familjes tuaj, janë momente të bukura këto të ditës së diel dhe kështu mbyllet edhe java në fakt për shenjën tuaj. Përshëndetje shenjë Demi dhe mirë se vini edhe një herë këtu në Zodiac Oracle për parashikimet e përjavshme për shenjën tuaj. Sigurisht nuk harroni like, follow, share si kemi qenë thënë gjatë gjithë kohës. Mos harroni gjithashtu që këto janë parashikime të përgjithshme, nuk janë personale, ndaj personale mos i merrni, por nëse doni të shikoni kapacitetin e një ose të thuash arritjet e një parashikimi personal, atëherë shumë mirë mund të rezervoni takimin tuaj duke më shkruar tek linku që keni në bio. Më ndiqni sigurisht në YouTube dhe bëni subscribe, like dhe aktivizoni zilën për faktin se ja ku jemi në muajin tuaj të ditëlindjes tuaj, por shumë shpejt, si ta thuash, muaji maj është ai muaj i cili ju favorizon më shumë se çdo muaj tjetër dhe për të parë në mënyrë analitike se si, normalisht duhet të më ndiqni dhe aty, Kështu që mos zguroni të bëni subscribe, like edhe të aktivizoni zilën sikurse ju thash, dhe nëse postimet e mia ju pëlqejnë kaq shumë dhe don të më vlerësoni dhe pak më tepër, atëherë shumë mund të më giftoni njësoj si të ishim në live. Atëherë e hëna nisme nuk ka mbaruar akoma dhe nuk më bën çudi sepse nesër data 29 është një datë e cila nxjerr përsëri në pa frikë, pa siguri, riaktivizon atë hënën e plot që lam pas, e shumë aspekte të tjera që ndodhen diku aty nga tetori nëntori 2023-shit, me thënë të drejtën, por që sidoqë të jetë dita e hënë është një ditë e cila nxjerr në pa çfarëdo gjë që ka bërë të ndjeni keq një të kaluar dhe ndjeni fajtor për atë gjë, domethënë nxjerr ndjesinë e fajit, të sabotazhit, po i punoni re nga vetes tuaj dhe kjo nuk është gjë e mirë, domethënë mundoni ta kaloni ditën e nesërme, sepse vërtet është një ditë
intensive, me ndjenja shumë intensive, por intensive të fajt, të tipit ndjeni në faj, ndjeni se gjatë si keni bërë si duhet, duhet të kishit bërë ndryshe, po të kishit bërë ndryshe se do ishte. Lërini këto historira, këto qa ishin mbaruan, tani ajo çka mbaron, rëndësi ka të shikoni çfarë do bëni prej këtej në vazhdim. Dhe vjen dita e martë direkt dhe ju ngrë pak sa humorin dhe ju jep të kuptoni se vërtet humbi qa humbi, që ure ta kuptoni këtë gjë ditën e hënë dhe ta mbyllni aty këtë çështje, mos ta zgjasni më. Dhe ditën e martë të kuptoni se ndale se po ecim drejt një tjetër realiteti. Jemi këtu në 2024 dhe jemi në përpjekje sipër për t'i bërë gjërat të jenë të bukura, të vinë mirë në jetën tuaj dhe muaji maj ju ndihmon jashtëmase shumë. Por edhe çka kuptoni ditën e martë është se duhet të punoni fort për të realizuar objektivat tuaja, që mundësi realizimi kanë shumë të mëdha, po themi realizime do të thënë të prekshme, do të thënë realizime të cilat ti arrin të korrësh gjithë suksesin e punës që ke bërë dhe ke kryer, dhe kjo gjë vjen aty diku në muajt e vjeshtës. Dhe këtë gjë e kuptoni pikërisht ditën e martë, do me thonë që vazhdojmë punën sepse rezultatet që i presim e dim që do vinë. Ose në qoftë ta marrë dhe ndryshe dhe mund të them që nëse muajt e vjeshtës që lam pas ju keni punuar fort, jeni munduar shumë që disa gjërat i keni të realizuara në jetën tuaj, pra këtë situatë nisën që në vjeshtë dua të them, vjeshtën e kaluar, të vit të kaluar, atëherë i bie që ditën e martë merrni korrni së tuar suksesin e parë të punës tuaj. Edhe mund të jetë kështu. Përsa i përket ditës së mërkur, ditën e mërkur lajmërim, dhe komunikim, lajme, telefonata, fjalë që thuen, që shprehen, që nuk ishin thënë prej shumë kohësh, keni mundësinë të uleni të diskutoni dhe normale, sepse nis muaj i bukur, data 1. Jemi direkt në muajin maj dhe maj do favorizoj goxha çfarë do gjë ka të bëjë me sistemin çështjesh që mbeten të pasistemuara. Merkuri tashmë është i drejtë, më thënë është në lëvizje të drejtë dhe pak më vonë aty nga data 15 maj do kalojë në shenjën tuaj, sido që të jetë, avash duket se po jep ato benefitet e veta dhe ju mund të përfitoni shumë ditën e mërkur nga çfarëdo gjë që mund të jetë një kontratë, komunikim, zgjidhje një çështjeje ose diskutimi rreth një çështje të rëndësishme që duhet zgjidhur, si duhet që të jetë me një lajm i cili do i gëzojë jashtë më shumë dhe duket se ju hap përsëri rrugën për një çështje ose disa çështje që mund të kishin qenë të pezulluara. Përsa i përket ditës së enjte, ja ku jemi, ky nuk është shpirti binjak, është më shumë se kaq, është gjysma juaj, le të thuash. Shpirti binjak është tjetër gjë dhe gjysma flaka që të thuash bashkon dy individ, shpirti që ndajnë dy individ është tjetër gjë. Kështu që duke qenë se muaji maj favorizon si çështje ekonomiko-financiare po dhe personale, me sa duket këtu ditën e enjte keni mundësi të takoni këtë person, ju qeni vetëm, dhe personat gjithashtu që vinë jetën tuaj gjatë muajit maj ka shumë mundësi që të qëndrojnë. Pra vinë për të qëndruar, nuk vinë thjeshta për të kaluar edhe kaq. Kështu që dita e enjte është dita ku ju mund të takoni shpirtin, sepse mund të takoni gjysmën tjetër tuaj, ajo që do vi dhe ka për të qëndruar. Keni syt hapur sepse shumë interesant ky moment. Përsa i përket ditës së premte, keni besim te këndrat tuaja, me sa duket shumë prej mesazheve që kërkoni ose shumë prej mesazheve të cilat merrni përmes ëndrave tuaja janë dhe kodet që zbërthejnë misterin e jetës tuaj, ta thuash. Kështu që keni besim te këndrat tuaja, mundoni të shkodoni ato, shikoni çfarë informacionesh apo çfarë përcjellin, çfarë po mundohen t'ju thonë. Dhe zgjidhjen më të madhe të problemeve që keni ka shumë mundësi pikërisht ta gjeni përmes ëndrave. Pra ëndrat vinë me mesazhe ditën e premte dhe mundoni të dëgjoni ato për ato çka ju thon. Shumë e rëndësishme edhe kjo gjë. Dhe përsa i përket ditës së shtunë, kushtojani ditën e shtunë vetes tuaj, kujdesni ndaj vetes tuaj, ndaj mirëqenies tuaj, kaloni pak kohë vetëm me veten tuaj dhe rikuperoni energjitë tuaja. Pra është një ditë për ta kaluar vetëm me veten tuaj dhe për të rikuperuar në energji. Dhe përsa i përket ditës së diel, kujtoni ndonjëherë se edhe këto që keni arritur nuk janë pak, janë shumë. Okej, dhe se ishit edhe më keq dhe të paktën keni arritur të ngrini kokë edhe ju. Jini falënderues dhe mirënjohës për momentin aktual, sepse fundja e ardhmja nuk e dim kurse çfarë sjell, e kaluara ka kaluar, ajo që na mbetet për të jetuar është e tashnja. Dhe fundja e tashnja është ajo që përcakton dhe të ardhmen. Kështu që jini falënderues për ato çka keni, do të keni edhe shumë më shumë se kaq.
por të paktën shijoni momentin. Okay? Shijoni atë çka momentalisht keni dhe sigurisht aspironi dhe për më shumë për sa i përket ardhme, sepse do të keni shumë fat në muajin maj. Besoni, po do i analizojmë dhe më gjerësisht në parashikimet e muajit. Sido që të jetë, jeni mirë. Them se avash, po ja dini të jeni mirë. Përshëndetje shenjë binjakëve, ja ku jeni përsëri në Zodiac Oracle në parashikimet e përjashme për shenjën tuaj, ku sigurisht janë parashikime të përgjithshme, kemi thënë, nuk janë parashikime personale. Për ato personale të më shkruani në linku që keni në bio, e rezervoni këtë takimin tuaj në privat, aty shikoni se sa ndryshe janë gjërat, si funksionojnë ndryshe. Gjithashtu bëni like, follow, share, më ndiqni në YouTube se do idhen parashikimet e muajit pas pak dhe shikoni se sa i rëndësishëm ky muaj është edhe për ju, bashkë me shenja të tjera. Sidomos nga fundi i tij, se sa i rëndësishëm ka për të qenë. Gjithashtu, kur themi që na ndiqni në YouTube, nuk harroni të bëni like, nuk harroni të bëni subscribe, like sigurisht dhe aktivizoni zilen, që postimet kur të bëhen të jeni aty dhe të jeni tamam në kohë reale dhe gjithashtu, nëse na pëlqeni mënyra se si interpretojmë gjërat për ju dhe mënyra se si u themi këto të reja dhe përjavshme, atëherë pse jo dhe mund të na giftoni njësoj si të ishim në live. Atëherë, nis java. Nis java duke kujtuar se kush jeni në thelb. Do me thënë, të gjitha situata që do krijohen nesër, që mund të jenë të vështira, mund të jenë të çuditshme, mund të jenë sfiduese, atë që kanë për qëllim është thjesht t'ju zgjojnë dhe t'ju bëjnë të kuptoni se kush jeni në të vërtetë. Dhe ka shumë mundësi përmes situatave që do të përjetoni nesër, të keni përjetime të një jete që do ju duket ose të pak nuk keni ndjesi se keni jetuar, por nuk dini çfarë emri t'i vini, do me thënë, mos u çudisni nga çfarë do lloj ndjesie, përjetimi apo situatën në cilën do të ndodheni nesër, sepse ajo çka do ndodhi brenda jush do të jetë që do zgjoheni, do kuptoni se ku jeni, çfarë realiteti jetoni. Është sikur të ishit prej sheku ish në gjumë dhe tani më në fund kuptoni realitetin rreth vetes tuaj. Është moment zimi. Edhe është një moment shumë i bukur, ndaj edhe mundoni ta shihni në maksimum atë ditën e nesërme për ato çka sjell. Përsa i përket ditës së martë, pjesa më e madhe se shiko, prandaj themi nuk janë personale, janë të përgjithshme. Atëherë, disa prej jush e gjejnë veten, sa thuaç dhe zgjohen nga ëndrat më në fund, dhe disa të tjerë, sa thuaç në të procesin e tyre të zgjimit, kuptojnë se sa kanë humbur nga vetja, kuptojnë se sa u shpërndan në persona të tjerë, se sa shumë besuat në persona të tjerë dhe sa këta ju bën copa apo jo. Dhe pjesa më e madhe prej jush të ndjesi ta keni edhe ditën e martë, ku mbase nuk i keni mbyllur tamam të procese me të tjerët, akoma jeni në përpjekje si për të shpëtuar veten tuaj, për të shpëtuar nga influenca këtyre individëve, nga e kaluara juaj, nga gjithçka, pra ju fragmentoi, sikur të them, ju bëri copa, dhe më në fund të gjeni zgjidhjen. Pra dita e hënë është ditë shumë e bukur, pjesë më të madhe për ju për të kuptuar se kush jeni në të vërtetë, çfarë forcë fshihni brenda vetes tuaj, dhe dita e martë ju sjell ball për ball me çfarëdo lloj gjëje që përsëri do ju çojë pak a shumë në zero. Pse? Që të ndjeni më të fortë se kur. Sido që të jetë pjesa më e madhe prej jush nuk arrini do ta bëni diferencën ditën e martë, qoftë të ktheni me një person apo qoftë ish një qafe, një të kaluar të dimshme, sepse ky është një proces pak më i gjatë dhe nuk mund të kalojë kaq shpejt, kështu që do angazhoheni çik, do jetë çik angazhues ta thuash momenti i ditës së martë. Përsa i përket ditës së mërkur, mbani larg syve të kureshtarëve dhe muaji maj është i tillë, është banesa e 12 pikërisht, janë armisht, janë persona të cilët i kanë të gjithë syt nga ju, duket sikur ju përgjojnë, ju ruajnë, mundojnë të kuptojnë se çfarë po ndodh me ju, duan të dinë gjithçka rreth jush, por nuk i kanë dhe qëllimet e mira, nuk i kanë pozitive, nuk ju a duan të mirën. Kështu që mundoni të mbroni interesat tuaja dhe çfarëdo lloj gjëje është e rëndësishme për ju nga sytë e këtyre kureshtarëve që normalisht duan t'ju bëjnë keq. Në ambientin e punës bëni kujdes nga kundërshtarët tuaj, nga persona me të cilët bashkë punoni, por në fakt nuk i keni aleat, i keni armiq më tepër se sa aleat, do thënë i keni kundërshtar, dhe në jetën tuaj personale bëni kujdes, uroj të mos jeni përfshirë në më shumë se 2 lidhje njëkohësisht, sepse tu do ekspozoheni keq. Dhe punë e madhe, por ju që jeni thjesht në lidhje lart e poshtë dhe nuk keni ndarë mendje për diçka. Por ju që jeni të martuar për shembull, kjo sjell dëme shumë të mëdha dhe këtë gjë e kuptoni, dhe përveç kësaj, ekspozimi nuk do të jetë i thjesht i tipit e mori vesh zhitoni dhe hajde o burra se punë e madhe, por këtu po flasim për një situatë e cila bëhet mediatike, bëhet shumë e gjerë, okay? Dhe
Gjithashtu, tani për të folur dhe për gjërat e mira të ditës së mërkurë, këtu favorizohen shumë studimet dhe çfarëdo gjë që ka të bëjë me profesione ose fitime të cilat janë të padeklaruara. Këtu nëse do dini të punoni, të ruani interesat tuaja dhe të punoni prapa kuintave, por me kujdes, atëherë këtu duket se dilni me shumë fitim të madh. Për sa i përket shëndetit, një check-up duhet ta bëni me SESB-n, jo se kush e di se çfarë po ndodh, por mirë është të keni sa thua qartësinë e asaj çka po ndodh në lidhje me ju. Dhe nëse keni pas dhe probleme në lidhje me që keni qenë mirë psikologjikisht kohët e fundit, një psikolog do ju bënte shumë mirë. Ose ndoshta edhe një person si puna ime, do ju ndihmonte të arrini të kuptoni se çfarë realisht po ndodh me jetën tuaj. Nuk është çudi pra që ditën e mërkurë të drejtoheni një psikologu ose një tipi si puna ime. Kështu. Atëherë përsa i përket ditën e njëjtë, çfarëdo gjë që po ndërtoni ka një strukturë, ose çfarëdo gjë që do ndërtoni prej këtij në vazhdim, do të ketë një strukturë, do të ketë një bazë dhe ju ndihmon që të realizoni të ardhmen tuaj mbi baza të forta, konkrete. Prej nga do të fitoni dhe përfitoni shumë në plan afatgjat. Qoftë kjo një marrëdhënie e re që nis në çift, qoftë kjo një bashkëpunim, qoftë kjo një investim që doni ta bëni juve vetë në punën që keni, çfarëdo gjë që po nisni dhe po ndërtoni momentalisht, duket se ju del me shumë sukses në plan afatgjat. Dhe për sa i përket ditës së premte, ditën e premte vërtet nuk keni shkëputur akoma nga hijet e mëdha edhe të vështira të së kaluarës tuaj apo nga vetvetja juaj. Kjo është një punë shumë e rëndësishme, shumë impenjative që unë do e quaja angazhimin dhe punën më të vështirë që mund të ekzistojë, të përballesh me hijet e tua, të përballesh me frikën tënde, me demonët që ke brenda vetes. Dhe kjo gjë ju takon ta bëni ditën e premte. Përse? Që të kuptoni se kush jeni, të kuptoni që jeni ju që orientoni veten tuaj, drejtoni veten tuaj dhe nuk janë mendimet e këqija, frika, pasiguria, toksiciteti, ato të cilat ju vun juve përpara. Kështu që është momenti i fundit që përballeni me situata të tilla për të zgjidhur ato një herë për gjithmonë dhe për të kuptuar se çfarë potenciali keni realisht. Pra le të themi shkëputeni nga ky negativitet, shpëtoni nga kjo gjë. Përsa i përket ditës së shtunë, ditën e shtunë, harmonia pikërisht. Është ajo që u thash, duhet të përballesh një herë, të zhytesh një shumë thellë brenda vetes, të përballesh me frikën, ta shikosh frikën që ke sy më sy dhe ato hijet sikur se thash, që ka secili në kokën e vet sy më sy, që të bësh pastaj diferencën dhe të arrish në lloj stabiliteti që vjet re për ju ditën e shtunë. Pra ditën e shtunë që atëcin normalisht ndjeni të harmonizuar, të stabilizuar në jetën tuaj, fundja duket se keni arritur një farë ekuilibri shumë të rëndësishëm. Përsa i përket ditës së diel, ditën e diel, mundohuni të evitoni çfarëdo lloj gjëje që përsëri do ju sillte në momente ngjecjeje, pasigurie, pavendosmërie, e me radhë. Fundja, çfarëdo lloj gjëje që ju bën të ndjeni të pakët, të paralizuar, të ngjecur, mundoni ta ishni qafe ditën e diel. Do jenë shumë prezente këto ndjesi dhe këto forma në jetën tuaj, uroj që ti zhdukni një herë e mirë, me të ardhur momenti vërtet të përballeni me disa gjëra që ju lëndojnë, ju nuk ju pëlqejnë, po keni frikë t'i largoni, që të bëni pikërisht këtë gjë, të ishni qafe një herë për gjithmonë dhe të mund të vazhdoni përpara, sepse ka ardhur momenti të vazhdoni përpara. Përshëndetje shenjë gafores dhe mirë se vini në parashikimet e javës për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle. Parashikimet të përgjithshme janë këto, e kemi thënë dhe përsëri, kështu që mos u mërzisni nëse nuk e gjeni veten. Nëse doni ta gjeni veten 100%, atëherë besojini një parashikimi të detajuar, personal, duke më shtruar tek linku që keni në bio. Tani, përsa i përket parashikimeve të muajit, sigurisht do mundesh në kanalin tim në YouTube, do bëni subscribe, like, do aktivizoni zilen që t'jeni aty në kohë reale kur të bëhet ai postim, shumë i rëndësishëm për ju ky muaj, si dhe për shumë shenja të tjera, që të shikoni se ku favorizohen, domethënë, së tepërmi, dhe për të gjithë juve që ju pëlqejnë shumë këto parashikimet që unë bëj, shumë i mund të më giftoni përmes postimeve që bëjnë, njësoj se të ishim në live. Atëherë, nis java me ringjallje dhe nuk më bë fare çudi sepse e tillë është vërtet. Pra dimri ka kaluar, vështirësitë kanë kaluar, bllokesat kanë kaluar, çfarëdo gjë që linte imobil
me thënë të ngecur, në pa lëvizshmëri, ku çështjet tuaja i shikoni të ngecura, nuk ecnin në situata të caktuara, sado që përpiqet ju t'i bëni të funksiononin, ato nuk funksiononin, nesër vjen një ringjallje për ju, dimri kalon, çfarëdo lloj gjëje keqe lihet pas, dhe jeni gati për të nisur gjëra të reja. Çfarëdo lloj gjërash qofshin ato. Mund të keni mundësi nesër të nisni një bashkëpunim shumë të rëndësishëm. Mund të keni mundësi nesër të shpërnguleni në një banesë të re ose në një vend të ri ose të udhëtoni diku jashtë shtetit. Pra të vendoseni diku jashtë. Keni mundësinë të njihni një person të ri i cili ju ndryshon jetën. Ose thjesht së brendshmi do ndjeni se gjithçka ka ndryshuar dhe nuk jeni më pesimizëm në lidhje me të ardhmen, nuk jeni më të bllokuar në lidhje me të ardhmen tuaj. Kështu që është ditë e tillë, dita e hënë dhe nis bukur pra java për ju. Përsa i përket ditës së martë, edhe më shumë akoma, do me thënë këtu frymëzimin që do të keni ose idetë që do të keni, do të rezultojnë të jenë çfarë do thuash tani, madhështore përsa i përket të ardhme, sepse e para zgjoni nga një gjumë shumë i thellë, sikurse ju thash. E dyta keni një koncept shumë më të qartë dhe më të saktë për realitetin ku jetoni dhe mundësitë që keni dhe që mund të shfrytëzoni. Kështu që një ide që do keni, një frymëzim që do keni, nëse zbatoni ashtu siç duhet dhe nëse keni mjaftues shumë besim tek vetja juaj dhe tek të tjerët, them se ju sjell, çfarë do themi, ju sjell para një jete dhe një të ardhmeje që nuk besoj se edhe nëndrat tuaja ta kishit imagjinuar të ishte e tillë. Por dita e martë me çfarëdo gjë që sjell me vete, çfarëdo mundësish të ketë me vete apo idesh, frymëzimesh sikurse ju thash, duket se është edhe dita që ju jep mundësinë të bëni diferencë në jetën tuaj në të gjitha fushat e saj. Përsa i përket ditës së mërkurë, ditën e mërkurë, pavarësisht se kemi këto momente shumë të bukura ditën e hënë dhe ditën e martë, ditën e mërkurë mund të duhet të merrni vendime të rëndësishme. Në qoftë se për shembull pjesa më e madhe për ju janë të ngecur në një marrëdhënie në çift, janë të ngecur në një bashkëpunim, janë të ngecur në jetën e tyre në vija të përgjithshme ose në psikologjinë e tyre, secili prej jush, atëherë këtu kuptohet se nga njëra anë duhet bërë ndryshimi dhe nga ana tjetër duhet marrë vendimi që ta bësh këtë ndryshim. Pra tjetër gjë të duket qartë që duhet bërë diçka ndryshe dhe tjetër gjë të marrësh vendimin ta bësh ndryshe. Kështu që këtu vendimet i merrni ju ditën e mërkurë, vetëm ju, nuk ka kush t'ju ndihmojë, nuk ka kush t'ju mbështesi, është diçka shumë personale e juaja, ku vetëm ju e dini cila është më e mira për ju. Ose thjesht ju takon juve ta bëni këtë, ta hidhni këtë hap. A është i vështirë? Sigurisht që është i vështirë, sepse është dhe pasiguria në mes, sepse është edhe frika e investimit në kohë, në ndjenja, në para, çfarëdo gjë qoftë ajo gjë që kërkohet të bëni, ama unë them se mjafton të merrni vendimin dhe të vazhdoni përpara, kaq do momenti prej jush, pastaj të tjera t'u vinë shumë bukur, pavarësisht sa frikë mund të keni ju. Përsa i përket ditës së enjte, ditën e enjte po në ndikimin e Plutonit, sigurisht. Në ndikimin e Plutonit, do të thotë që këtu më falni se jam edhe çik kështu si jam dash mirë. Atëre, pjesa më e madhe prej jush jeni akoma nën turistëni shumë të mëdha, ndryshimesh të mëdha që po vini jetën tuaj dhe ju po e kuptoni që nuk ka më kthim pas. E vetmja që mund të bëni është të vazhdoni përpara, por ndonjëherë nuk dini dhe se si. Dhe kjo gjë pak a shumë ju trysnon, ju frustron edhe me pak fjalë humbisni dhe ndonjëherë, por sidoqë ky proces i ka nisur duhet të përfundojë me se s'bëndaj edhe mos kundërshtoni. Kudo ku e ardhmja juaj po ju çon, çfarëdo gjë që po vjen në jetën tuaj, qoftë në formën e vështirësisë, të bllokesës, të ngecjes, të çfarëdo gjërave qofshin, të sfidave të mëdha, të përfundimeve të mëdha, u mbyll kjo lidhje, iku ajo marrëdhënie, iku ky se duhet të ikte, mos keni frikë nga ato gjëra që po ndodhin, përkundrazi, duhet të kuptoni se janë pjesë e transformimit dhe ndryshimit të jetës tuaj, e cila ju çon në një sukses edhe më të madhe akoma. Plus, këtu më tepër ndikojnë ju shenja e gafore, si mund të keni ascendent në shenjën e ascendent, hën ose planet të tjerë shumë të rëndësishëm në shenjën e Ujorit, duke qenë se Ujori, që në datën Ujori, duke qenë se Plutoni nga Ujori do të kalojë retrograd, që nga data 2. Sidoqë të jetë jeni në ndikimin e transformimeve të mëdha ende në jetën tuaj, akoma s'keni parë asnjë gjë se çfarë vjen, por që nuk janë gjëra të këqija. Janë gjëra me të cilat duhet të punoni, të bashkëpunoni, qoftë me veten tuaj, me psikosintezën tuaj, në mënyrë që të mund të keni suksesin e duhur. Tani përsa i përket ditës së premte, ditën e premte shumë në mendime jeni, nuk do doni të dini, nuk do doni të takoni njerëz, do doni më tepër të kaloni kohën me veten tuaj, të kuptoni se ku jeni, çfarë duhet të ndryshoni, keni nevojë të rini vetëm. Të rini vetëm dhe të seleksiononi apo të raciononi mendimet tuaja. Ti vendosni në një vit të dini se çfarë do bëni. Dhe shumë mirë do bëni ta bëni dhe kështu, sepse ndonjëherë dhe duhet ta kalojmë kohën me veten tonë në mënyrë që të
qartësojmë dhe mendimet tona. Kështu që dita e premte mbart këto lloj tiparesh për ju. Përsa i përket ditës së shtunë, shumë transformim po vjen. Dhe për pjesën më të madhe për ju ky transformimi, këto ciklet e jetës duket se janë përmbushur, janë përmbyllur dhe nuk do më bëte çudi duke qenë se atë eklipsin e diellit e kishim në shenjën e dashit apo jo. Për ju një shenjë shumë e rëndësishme e cila mund të ketë sjellë shumë ndryshime në jetën tuaj në çift, për ju që keni qenë të martuar dhe që mund të mos jeni më, për ju që jeni në proces divorci akoma që me sa duket ky divorc po arrin në fundin e vet dhe këtu po mbyllet ky cikël i rëndësishëm, 10 vjeçar të paktën, dhe për ju që po mbyllni një karrierë diku dhe jeni gati të nisni një të ardhmen tuaj në një tjetër lloj karriere, tjetër lloj pune, profesioni, okay? Kështu që plotësohet, mbyllet një cikël i rëndësishëm ditën e shtunë për pjesën më të madhe prej jush, është një cikël i cili më tepër ndikon ose vjetre në marrëdhëniet tuaja në çift, ju që jeni të martuar dhe ose në një bashkëtesë të gjatë kush ka qenë prej jush ose në një çështje karriere, okay? Por që e mbyllim aty. Dhe përsa i përket ditës së diel, shumë mirë jetoni ëndrrën se ëndra ja ku është. Domethënë ky është dita e diel, me sa duket është dita ku ose në të cilën vini re se një ndër e juaja e shumë pritur bëhet realitet. Pra, dëshirat tuaja më në fund janë plotësuar. Ditën e diel. Shumë bukur mbyllet java për ju. Shumë bukur. Përshëndetje shenjë Luanit, ja ku jemi përsëri këtu në Zodiac Oracle për të analizuar edhe një herë tiparet e javës për shenjën tuaj. Parashikime të cilat nuk janë personale, janë shumë, sa thuash, gjithë përfshirëse, kushdo nga ju mund ta gjej veten të tjerë mbase jo, por për parashikime analitike të personalizuara, të qarta, të sakta, 100% të sakta. Shumë jam të më shkruani tek linku që keni në bio për të rezervuar takimin tuaj në privat. Tani duke qenë se jemi dhe në prag të muajit të ri, shumë të bukur muajit maj, sidomos edhe për ju, atëre mund të më ndiqni ose të thosha më ndiqni edhe në YouTube ku bëni subscribe, aktivizoni zilen, like edhe komente dhe çfarëdo gjë tjetër doni ju, dhe gjithashtu t'ju them edhe një herë, dhe pse jo, nëse ju pëlqen puna që bëj për kaq shumë kohësh, në rast se si ju analizoj gjërat dhe ju sjell çdo javë, atëherë po dhe përmes postimeve mund të më giftoni njësoj si të ishim në live. Pra nis java për ju si? Po, pikërisht kështu nis. Pse? Sepse e para një që kemi një aspekt nesër data 29 i cili ju ndihmon të shkëpusni ato zinxhirët tuaj me të kaluarën me të kaluarën çfarë? Toksike, të hidhur, të vuajtje, çfarë keni kaluar në marrëdhëniet tuaja në çift, në marrëdhëniet tuaja në përgjithësi me të tjerët, në keqkuptime të mëdha që i keni pasur, në gjëra që nuk kanë funksionuar, si për shembull bashkëpunime ose çfarëdo gjë që ka brenda vetes toksicitetin e vet, ndoshta edhe brenda familjes, situata të caktuara me persona brenda familjes, atëherë këtu është momenti ku më në fund shkëputeni ose shkëpusni zinxhirët që ju lidhin me këto lloj situata, këto lloj personazhe që janë totalisht toksike, të sëmura dhe të dhimbshme. Hiqni qafe. Nëse pastaj disa prej jush vjen re se ky lloj toksiciteti për cilin po flas nuk është gjë tjetër vetë se një vesi i keq që keni, një pije, një bixhoz, nuk e di, femrat që ju pëlqejnë, nëse ju pëlqejnë apo çfarëdo gjë tjetër qoftë, epshi për shkak nëse ky është problemi juaj, atëherë keni mundësinë ta hiqni këtë, ta largoni nga jeta juaj njëherë për gjithmonë. Dhe të arrini pastaj të kaloni matan, okay? Të ndryshoni, të jeni persona të tjerë, shumë më të ekuilibruar në jetën tuaj, shumë më në unison me veten tuaj, të dini se çfarë kërkoni realisht dhe të mund të arrini atë gjë që kërkoni. Pra që të arrit ky lloj unisoni, ky lloj bashkëjetese me veten tuaj dhe mirëqenie me veten tuaj dhe ajo diferenca që do të bëni në mënyrë që të mund të jeni persona të rinj në një jetë të re, atëherë shkëputen marrëdhëniet tuaja me toksicitetin dhe pastaj ditën e martë jeni të çlirët dhe ndryshe për të jetuar çfarë të doni ju. Për sa i përket ditës së
ditës së mërkurë, ditën e mërkurë dilni, argëtoni, shihoni jetën, shihoni fëmijët tuaj, kujtoni që keni të fëmijë dhe keni të familje dhe se këta fëmijë kanë nevojë për ju, por është dhe momenti, sikurse tash duke qenë se keni qenë në këto marrëdhënie tuaja toksike dhe vuajtje dhe sëmundje dhe nuk e se çfarë dhe keni haruar se kush jeni, është momenti i bukur ky i ditës së mërkurë ku ju rikujtoni edhe një herë veten tuaj. Atë çka ishit para se të ngatëroheshit me persona të tillë që ju bën të harroni se kush ishit apo jo. Kështu që është moment shumë i bukur ku dilni, argëtoheni, kënaqeni, shihoni jetën. 1 maj, mos harrojmë, e mërkura është data 1 maj. Kështu që normalisht, pse jo, pushim kanë përqen pjesa më e madhe për jush, kështu që dilni të argëtoni, shihoni jetën. Shihoni jetën, shihoni fëmijët tuaj dhe çfarëdo lloj gjë që e keni për zemër. Kujtoni se kush jeni dhe kujtoni se jeni gjallë dhe duhet të jetoni. Madje duhet të jeni dhe mirënjohës për faktin se jeni gjallë dhe keni mundësi të shihoni jetën. Fati ju do dhe ka për t'ju sjellë mundësi shumë të bukura ditën e mërkurës, sidomos për ju që jeni vetëm, nuk jeni domethënë në një marrëdhënie në çift, me një person që mund të vinë në jetën tuaj. Kështu që mundoni ta shfrytëzoni dhe këtë moment sepse është shumë i rëndësishëm dhe shumë i bukur. Dhe përsa i përket ditës së enjte, vazhdojmë në po të njëjtën linjë. Ditën e enjte favorizohen shumë edhe çështje që kanë lidhje me financat, pra këtu mund të rikuperoni goxha në financa në lidhje me një bashkëpunim që do të bëni ose një marrëveshje që do të arrini të nënshkruani me natyrë ekonomiko-financiare, me çfarëdo lloj gjë që ju jep pavarësinë tuaj ekonomiko-financiare, duket se e keni të favorshëm këtë moment ditën e mërkurë. Çfarëdo lloj gjësh po bëni për të ndihmuar veten tuaj ekonomiko-financiarisht. Gjithashtu favorizohen shumë marrëdhëniet në çift. Për ju që keni pas probleme në marrëdhëniet tuaja, duket se arrini të sheshoni ato mosmarrveshje që keni pas dhe të rikuperoni në kohë, dhe për ju që jeni vetëm duket se dashuria ju troket në derë dhe tash kjo është i parë dhe i ditës së mërkurë, po me sa duket edhe i ditës së enjte. Në qoftë se, duke qenë se jemi në Venus aty dhe Venera ka zakonisht tendencën që dhe ta përmirësoj jetesën, edhe të rrisi mirëqenie në vija të përgjithshme, ndikon edhe në shëndet dhe ka shumë mundësi që ju që keni pas probleme edhe me shëndetin të gjeni një farë zgjidhje ditën e enjte. Gjithashtu mund të jetë edhe momenti ku mund të favorizohet ose një bashkëpunim me jashtë shtetit ose një udhëtim i juaj jashtë shtetit që e kishit ëndër dhe doni ta realizonit me SESB-n. Përsa i përket tani ditës së premte, më në fund jeni duke prekur edhe ju realizimin e fatit tuaj në këtë jetë. Jemi në nodusin verior të hënës, do të thotë nodusi verior është pasi kam kaluar gjitha sfidat në këtë jetë dhe pasi jam përballur me hijet e mia dhe frikën time dhe anën time më të errët, më në fund jam gati të përmbush fatin tim dhe të realizoj ëndrat e mia ose të jetoj ëndrën time ose të paktën të gjej qëllimin tim atë për cilin kam marrë në këtë jetë. Kështu që po, duket shumë qartë që ditën e premte gjeni qëllimin tuaj në jetën tuaj, pra përse keni janë në këtë jetë, çfarë keni janë të realizoni, jeni një unison me kozmosin dhe çfarëdo lloj gjë që ai ju kërkon, po dhe ajo që ju kërkoni prej tij, arrihet një ëndër shumë e madhe dhe një objektiv shumë i lartë i juaj ditën e premte dhe duket se ishte një qëllim jete kjo gjë, që më në fund realizohet. Përsa i përket ditës së shtunë, ditën e shtunë thjesht lërini gjërat të ndodhin si kanë për të ndodhur. E para, lini çfarëdo lloj gjë që ka lidhje me të kaluarën të largohet. Lëshoni dhe lini pas krave çdo gjë që duhet lënë pas krave. Lërini gjërat thjesht të rrjedhin në rrjedhën e tyre. Pra dorëzoni dhe shikoni se ku rrjedha ju çon. Kini besim te kjo gjë sepse ju del për shumë mirë. Shumë mirë do thosha. Dhe përsa i përket ditës së diel, ditën e diel, ajo çka duhet të largohet nga jeta juaj do largohet përfundimisht, kështu që këtu them se është dita e fundit, e lamtumirës së fundit që do jep një personi ose një person me cilin keni bashkëjetuar ose dhe keni qenë martuar ose keni qenë në një lidhje ose një person me cilin keni bashkëpunuar për një kohë të gjatë ose një person i cili është brenda familjes apo çfarëdo lloj gjë qoftë, është momenti i fundit, është lamtumira e fundit. Nuk besoj se keni për ta parë më këtë person jetën tuaj apo do ju lidhni më puna me këtë individ. Kështu mbyllet java dhe mbyllet bukur, sipas për mendimin tim mbyllet shumë bukur sepse më në fund ajo çka nuk ju duhet më ikën, largohet. Edhe jeni thjesht të lirshëm ta krijoni realitetin tuaj si të doni prej këtej në vazhdim. Përshëndetje shenjë Virgjëreshës dhe mirë se vini përsëri këtu në Zodiac Oracle, ku përsëri do të analizojmë tiparet e javës
për shenjën tuaj, të cilat janë parashikime të përgjithshme, jo personale, mos i merrni personale, se pastaj mërziteni ju, dhe më mërziteni edhe mua, që ndërkohë ju them janë të përgjithshme. Ama për parashikime personale, për të parë tamam atë aftësinë që nuk e shohni dot, nuk e shihni dot këtu, mund të më shkruani tek linku që keni në bio për të rezervuar takimin tuaj në privat. Aty flasim ndryshe, pastaj dhe analizojmë gjërat ashtu sikurse duhen analizuar, duke qenë se jemi të fokusuar tek ju si individ i veçantë, okay? Pra atë çka realisht jeni ju pra. Duke qenë se jemi në prag të një muaji të ri, atëherë do ju ftoja edhe një herë, do ju trisha vëmendjen të më ndiqni në kanalin tim YouTube, të bëni subscribe aty, të aktivizoni zilen dhe të bëni like sigurisht dhe të lini ato përshtypjet tuaja, për faktin se do kemi analizën e re të muajit të ri, i cili ju shkon shumë për shtat. Ky muaj i ri, muaji maj, juve dhe shumë shenjave të tjera, kështu që mirë do ishte ta bëni një subscribe aty dhe në qoftë se jeni të kënaqur në përgjithësi nga këto parashikime që u bëjmë her pas here, atëherë pse jo na giftoni, si të ishim në live, mund të na giftoni edhe te këto postime që bëjmë. Atëherë nis java me të mbrojtur jeni, të mbrojtur nga çfarëdo gjë shko. E para do të ndiheni vulnerabël, domethënë do doni ta kaloni ditën e nesërme sa për ta kaluar, sa për të ikur, sa për të nuk do doni të angazhoheni me gjëra të rëndësishme, nuk do doni të bëni pjesë e ftesave, e shoqërive të ndryshme, e daljeve, e të tillave gjëra. Do doni më tepër të jeni, nuk e duket sikur do jeni çik në botën tuaj të ëndrave nesër. Dhe thjesht do doni që dita të kaloj kështu thjesht të kaloj, okay? Po që sido që të jetë, duke që s'në jeni çik të përhumbur, të fjetur, çik jo tamam në lartësinë e dur të situatave dhe shumë situata mund të krijohen edhe në mos favorin tuaj, të pak do jeni të mbrojtur. Kështu që duke që s'do jeni kështu të pamotivuar për të marrë pjesë, por ndoshta duhet të merrni një vendim të rëndësishëm ose të jepni mendimin tuaj të rëndësishëm, atëherë diçka vjen dhe ju shpëton, që mos të bëni gafën e madhe, mos të bëni gabimin e madh. Tani, për sa i përket tani ditës së martë, atëherë ditën e martë, po, si themi ndonjëherë keni parasysh në momentin hyjnor, momenti divin, është ai momenti i cili ju ndihmon të kapni realizimin e një ëndre të madhe, ose kur themi erdhi çasti, duhet të kishit besim te ky çast, ja ku e keni. Është çasti juaj, është momenti juaj, keni pritur ndoshta një kohë shumë të gjatë për këto realizime kaq të bukura, që tani ja ku i keni dhe mund t'i shijoni. Pra erdhi momenti, është momenti juaj dhe shijojeni. Përsa i përket ditës së mërkur, është e njëjta gjë, pra është vazhdimësia e ditës së martë, ku ju themi suksese për arritjet tuaja, më në fund ja dolët, mund të jetë një sukses që ka të bëjë me aspektin profesional, me aspektin sentimental, me një bashkëpunim të rëndësishëm, me çfarëdo gjë qoftë, por sido që të jetë është momenti juaj, ndaj edhe shijojeni, sepse fundja për këtë moment e rojmë apo jo. Kështu që lajme shumë të bukura merrni ditën e mërkur dhe janë të gjitha në favorin tuaj dhe suksese pra. Përsa i përket ditës së enjte, ditën e enjte bëni kujdes nga persona që janë egocentrik. Bëni kujdes edhe ju ndoshta nga egoja juaj, me thënë mos të hyjë vetja shumë në qejf se ju do momenti, ju do fati dhe ju asjell gjërat mbar, sepse pastaj e dini juve, ashtu sikurse vinë ato ashtu edhe ikin. Kështu që jo shumë egocentrik, jo shumë arrogant. Bëni kujdes nga këto gjëra ditën e enjte, mos merrni super xhiro, sepse do bëni si punë lopës pastaj. Mbushë pastaj i kaput një edhe kot pastaj ç'deshe. Por bëni kujdes nga persona që janë bosh, bëni kujdes nga premtime bosh, bëni kujdes nga persona arrogant, bëni kujdes nga individ të tillë, nuk kanë ç'u duhen tani. Tani thjesht shikoni realizimin tuaj dhe qëndroni larg këtyre personave. Dhe ashtu do bëni edhe ditën e premte, sepse me sa duket, o ju do keni tendencën të kontrolloni të tjerët në jetën tuaj, personat tuaj të dashur, ose thjesht do të doni të kontrolloni situatat, personat dhe momentin, ose pastaj do të kenë tendencën këta, individët e tjerë të kontrollojnë ju. Dhe kjo nuk është gjë e bukur apo jo. Pra, vihet re një luftë për kontroll që mund të mos ju dalë dhe aq mirë. Në qoftë se janë të tjerë që po mundohen këtë gjë ta bëjnë me ju, atëherë s'ta thuash ngulni këmbë, ose ta thuash mbani qendrim edhe tregoni vendin. Por nëse do jeni ju, besomuni dhe pasojat keni për t'i vuajtur. Kështu që me kujdes, ju lutem shumë, edhe ditën e premte. Përsa i përket ditës së shtunë, ditën e shtunë çfarëdo gjë duhet të vi, do vi. Vjen pa pritur, pa pandehur, godita nga nuk e prisni. Por sido që të jetë, është
diçka e cila duhet të ndodhte, diçka të cilën e keni kërkuar me sa duket edhe ju vetë. Pra, këtu po flasim për një situatë as pak të këndshme, shumë të vështirë, shokuese, që varet se ku do ju preki secilin, por sido që të jetë është e nevojshme që ju të kuptoni se çfarë duhet të ndryshoni në jetën tuaj. Pra, vjen diçka keq, shumë keq vjen, nuk mund të them që është diçka e bukur, por ju bën të kuptoni se ku duhet të lëvizni, ku duhet të bëni ndryshimin e madh në jetën tuaj. Kujdes aksidentet, kujdes si komunikoni në marrëdhëniet tuaja në çift ose në çfarë do lloj marrëdhënie të rëndësishëm në jetën tuaj, sepse një fjalë e vogël, një fjalë goje si i thon asaj, mund t'ju prishi shumë punë. Në pjesë më të madhe të rasteve, uroj t'ju prishi punë. Pse? Sepse ndryshe ju nuk e merrni iniciativën për të bërë ndryshimin e madh në jetën tuaj. Dhe tani është momenti i ndryshimeve. Kështu që uroj të ndodhi pikërisht kështu. Dhe përsa i përket ditës së diel, ditën e diel ende do vuani, ose do jeni në vuajtje për shkak të së kaluarës dhe të gjitha privimeve që e kaluara sollin në jetën tuaj. Pra akoma jeni në vuajtje të tilla. Ju thash, inshallah të ndodhi ajo çka ka për të ndodhur ditën e shtunë, që shumë prej jush të shpëtoni nga persona të këqinj, kontrollues, arrogant, toksik, qoftë në marrëdhëniet tuaja në çift ose në bashkëpunimet tuaja ose brenda familjes. Nuk ka rëndësi nëse do keni përjetime të tilla, do kuptoni me kalimin e kohës se sa të përdorur ishit, sa të manipuluar ishit dhe se sa për shkak të tyre jetën tuaj e quat dëm. Në rregull. Kështu që kështu. Kështu e përshëndetje shenjë peshore, si ku jemi përsëri në Zodiac Oracle, jemi në parashikimet javore për shenjën tuaj, ashtu siç bëjmë çdo javë. Në këtë fazë sigurisht nuk harroni të bëni like, follow, share, por nuk harroni edhe se këto janë parashikimet të përgjithshme, sikur se I them gjatë gjithë kohës, kështu që mos u mërzisni dhe mua kur më thoni që unë asgjë se gjeta veten, tani çfarë t'ju bëj, ju kam thënë. Nëse doni ta gjeni veten dhe ta gjeni veten mirë dhe mos të shkuleni më prej këtej, domethënë të jeni të betuar këtu, atëherë më shkruani tek linku që keni në bio për të rezervuar takimin tuaj në privat. Aty e kuptoni tamam se për çfarë e kam fjalën. Dhe gjithashtu jemi në prag muajit të ri, do bëjmë parashikimet mujore, kështu që ju ftoj të bëni subscribe në kanalin tim në YouTube, like dhe sigurisht share, pse jo, edhe mund t'i bëni share postimeve që kemi aty, për të rritur dhe pak audiencën dhe ndjekësit gjithashtu. Dhe është një muaj shumë I rëndësishëm edhe për ju. Ky ndaj edhe ju leverdis të keni të jeni në dieni të ngjarjeve të këtij muaji. Gjithashtu, nëse ju pëlqejnë këto parashikime që bëjmë dhe mënyra se si ju asjellim çdo javë, për të më vlerësuar dhe mua pak, ose sa do pak, mund të më giftoni njësoj se ishim në live përmes postimeve që hedhim. Atëre, dilni nesër argëtoni, bëni qef edhe çfarë të them. Ore, bëni çfarë t'ju do qefi juaj, sepse me sa duket, nesër është ditë feste, nesër është ditë argëtimi, nesër është ditë për të dalë, për të argëtuar, për të mos menduar për hallet e për problemet, por thjesht të shijoni jetën, pjesa më e madhe prej jush. Kështu që një ftesë do ju bëhet nesër për të dalë për të argëtuar, mos e idhni poshtë, mos e refuzoni, por dilni dhe argëtoni. Shumë bukur nis dita e nesërme për ju, ose thjesht mund të sjellë dita e nesërme situata të tilla për të cilat do të dilni, do të kënaqeni, nuk do të shtroni një tavolin për shkak, do të qerasni edhe ju të tjerët. Pse? Mund të jetë një propozim I ri për punë, mund të jetë një çfarëdo gjë që ka të bëjë me punën tuaj, çfarëdo gjë që ka të bëjë me jetën tuaj personale, çfarëdo gjë që ka të bëjë me arritjet tuaja. Ose thjesht qejf vëlla. Thjesht qejf, por që është ditë e bukur dhe është ditë e tillë. Përsa I përket ditës së martë, tani ditën e martë kuptoni se pasi të dilni nga kjo dita e hënë, dhe të zgjuani ditën e martë me kokën ndoshta akoma në përre nga pija që do keni konsumuar, kuptoni se jeta është thjesht një ëndër dhe nuk ka asnjë lloj limiti kundrejt atij limiti ku e vendosim ne veten tonë. Pra, zgjoni ditën e martë dhe kuptoni se sa kot ja keni futur me jetën tuaj dhe se sa të gjitha privimet që I keni shkaktuar vetes tuaj ose të cilat e keni vendosur veten tuaj nuk kanë qenë vetëse pjell e frikës tuaj, e imagjinatës tuaj. Dhe duke qenë se jeni kaq të vetëdijshëm ditën e martë për këtë gjë që po ju them se do bëni dhe diferencën. Pra ditën e martë kuptoni se vetëm ajo që ju limiton në këtë jetë dhe nuk ju lejon të jetoni ëndrrën apo të shijoni jetën në shfretën frika juaj. Gjë prej së cilës do të doni të shkëputeni një herë për gjithmonë dhe kjo gjë është shumë e bukur.
Përsa i përket ditës së mërkurë, ditën e mërkurë është ajo që u thash pra. Keni vajtuar shumë për një kohë shumë të gjatë, në lidhje me një person që u largua nga jeta juaj, në lidhje me një person që u largua nga jeta juaj dhe që kishte një lidhje me to, ose që ishte martuar me to, ose që ishte në një bashkëpunim me to, ose që ishte pjesë e familjes, po nuk është më, së mbasi ndoshta dhe është larguar nga jeta, por kuptoni gjithashtu se keni për borxh vetes tuaj të jetoni dhe jo të disni edhe ju, apo të mbaroni aty ku mbaroi ajo çka mbaroi, ajo marrëdhënia, ajo ai bashkëpunim ajo çfarë do gjë qoftë, dhe i jepni vetes vlerëtimin se do vazhdoni përpara. Fundja, më të mirat ju presin. Më të mirat ju presin dhe e mërkura është dita e fundit që do kaloni duke vajtuar për dikë apo për diçka. Përsa i përket ditës së enjte, bëni kujdes në ambientin e punës, në marrëdhëniet tuaja në çift, kudo që ka një farë mos përputhje ose një farë papërshtatshmërie ose një farë distabiliteti do thosha, pse? Sepse aty një fjalë, një spon, një çfarëdo gjë qoftë tendencioze, vjen edhe zgjon situata të së kaluarës, të cilat më pas mund të degradojnë debate dhe pas debatit mund të kemi një ndarje apo një largim nga një banesë apo diçka të tillë. Pra bëni kujdes konfliktet dhe në ambientin e punës, po dhe në jetën personale ditën e enjte. Evitoni çfarëdo gjë që vjen në formën e irritimit ose statuash të tendencës për të bërë keq. Përsa i përket ditës së premte, ditën e premte, nëse ju jeni vetë shenja e peshores, ditën e enjte duket se shumë ide në kokën tuaj, shumë ide, shumë frymëzim, shumë gjëra që doni t'i ndryshoni tek vetja juaj dhe të gjitha këto vijnë pikë së pari si proces mendor. Pra pikë së pari do i analizoni këto gjëra në mendjen tuaj dhe më pas do doni t'i implementoni në realitetin tuaj. Por ajo çka kuptoni është se çdo gjë fillon nga truri, çdo gjë fillon nga mendimet, çdo gjë fillon nga perceptimi. Kështu që çfarëdo lloj perceptimi, qoftë ai i cili ndryshon botën tuaj, pikë së pari mendore, okay? Ditën e premte duket se edhe ju jep mundësinë për të pasur shumë sukses prej këtij në vazhdim. Ato çka do doni të komunikoni, mjafton t'i keni të qarta. Nëse do i keni mendimet tuaja të qarta, duket se të tjerë do i kuptojnë shumë mirë dhe ju fitoni shumë terren. Sidomos për gjëra të rëndësishme si një kontratë e rëndësishme, si një bashkëpunim i rëndësishëm, apo një deklaratë e rëndësishme që keni për të bërë, apo një sqarim që duhet ta bëni me dikë. Mjafton të keni të qarta, do ju shkon çdo gjë shumë mirë. Tani nëse këtë konfrontim ose këtë bisedë ose këtë çfarëdo gjë që do e bëni në formën e komunikimit, do e bëni me një binjak, me një peshor ose me një ujor, fati është me anën tuaj dhe gjërat ju shkojnë shumë mirë. Përsa i përket ditës së shtunë, ditën e shtunë është momenti për të thënë të vërtetat ashtu siç janë. Pra, shprehni të vërtetën tuaj dhe kërkoni dhe nga të tjerët t'ju thonë të vërtetën dhe ata. Është momenti i përballjes, si të thuash asaj, jemi përballë njëri tjetrit dhe i themi gjërat për atë çka janë, pa frikë, pa ndroje dhe pa si lloj pasioni, si të thuash. Ajo çka duhet të thuhet, do thuhet. Ajo çka duhet të merret vesh, do merret vesh. Dhe këtu nuk kam hapësira për fshihem prapa gishtit tim dhe është aty e vërteta, por nuk duhet ta shoh këtu. Ajo çka vjen në formën e së vërtetës është e pakundërshtueshme dhe prej andaj në vazhdim të shoh si do i merrni gjërat, si do i vazhdoni më tej. Sidomos nëse ka diçka e cila shpaloset para syve tuaja dhe që nuk keni dashur ta pranoni si realitet. Tu ishim tek e shtuna. E diela tani. E diela këtu jeni me dyshimet tuaja sigurisht, po se varet çfarë do merrni vesh ditën e shtunë. Dhe dita e diel ju sjell atë mungesën e transparencës, mungesën e besimit, mungesën e të parë të gjërave qartë. Kuptoni se keni gabuar, kuptoni se ndoshta keni besuar persona që nuk do t'i besonit. Si do shtjeta, ama janë dyshime të cilat sjellin një farë vërtetësie me veten e tyre, janë dyshime të cilat ju vënë në mendime dhe uroj që të gjeni zgjidhjen. Por që në të dëmtuar do të ndjeni ditën e diel. Ama edhe fajin vetë keni, themi atë që është. Në rregull. Përshëndetje shenja Akrepit, përshëndetje dhe mirë se vini edhe një herë këtu në Zodiac Oracle për të analizuar së bashku tiparet e javës për shenjën tuaj. Sigurisht që bëni like, follow, share, nuk harroni që këto janë parashikime të përgjithshme. Për parashikime personale mund të më shkruani tek linku që keni në bio për të rezervuar takimin tuaj në privat. Jemi gjithashtu në prag të muaj të ri, sigurisht do bëhet analiza e muajit, do bëhen parashikimet
e muajit, ndaj edhe ju ftoj të më ndiqni në kanalin tim në YouTube duke bërë subscribe, like edhe sigurisht share të postimeve që edhim dhe aty, por e të aktivizoni zilën që të jeni aty në kohë reale kur të idhet postimi i muajit, që është një muaj shumë i rëndësishëm dhe për ju, dhe të shikoni se ku favorizoheni më tepër, dhe sigurisht nëse ju pëlqejnë këto postime që edhim her pas here, me kaq shumë impenjim, dhe saktësi dua të besoj, atëherë shumë mirë mund të më giftoni edhe këtu në këto postime njësoj si të ishim në live. Atëherë nis java si duke u kujdesur për të tjerët, duke u kujdesur të tjerët për ju. Në një marrëdhënie në çift vjet re një farë për kujdesjeje e pastër të individëve me njëri tjetrin, do me thënë edhe ju duket se ditën e hënë do duhet të kujdeseni për personat tuaj të dashur, por edhe personat tuaj të dashur duket se kujdesen për ju. Pra është një moment marr jap pa kushte, pa pasur në mendjen time asnjë lloj dëshire për përfitim. Pra nuk ka fare natyrë përfitimi kjo përkujdesje e ditës së hënë, e juaja kundrejt tjerëve dhe të tjerëve kundrejt jush. Është moment i bukur shijojeni, do me thënë aty ndjeni të gjallë, ndjeni se vërtet ju duan njerëzit e sa thua ju kanë për zemër. Tani përsa i përket ditës së martë, çfarë të themi, jeni akoma në mendime përsa i përket të kaluarës, ende nuk keni shkëputur prej saj, e kuptoni shumë që nuk mund të ktheni më pas, por nga ana tjetër e doni dhe një mundësi tjetër. Jeni akoma në të kaluarën, do me thënë ditën e martë, them se shumë herë brenda ditës së martë, mendja ju do shkojnë të kaluarën në përjetime që keni pas në persona të caktuar të së kaluarës, të cilët edhe do doni të kishit në jetën tuaj, por që e dini shumë që kjo nuk është e mundur më. Përsa i përket ditës së mërkur, dita e mërkur favorizon shumë biznesin, favorizon shumë sipërmarrjen, favorizon të gjitha çështjet praktike që duhen zgjidhur, me pagesa që duhen bërë, me çështje duhet të sistemoni, me të ikik këtu e të zgjidh atë, të marr fëmijët, të çoj këtë, të zgjidh këtë, të pastroj, të bëj. Me thënë gjitha këto çështje duket se ju lodhin ditën e mërkur, por u agjeni dhe zgjidhjen. Ditën e mërkur shumë prej jush të cilët jeni lodhur për një kohë shumë të gjatë, madje që nga gushti që lan pas për të par një realizim në një biznes, ose në të ardhurat, ose në jetën tuaj në vija të përgjithshme, duket se këtu ja dini të keni sukses, në qoftë se keni pas probleme me autoritetin, me shtetin, edhe këto gjëra zgjidhen, ju që po prisnit një vendim, gjykate, uroj që ta merrni kështu sikurse na del këtu, domethënë uroj që ta mbyllni këtu dhe më në fund të kuptoni se u trysnuat shumë, patët shumë ngarkesë, por në fund ja dolët. Ekonomiko-financiarisht mund të keni pasur problemet tuaja edhe këtu, por shpërbleni, ose zgjat fillojnë të lëvizin edhe fati ju do dhe ju sjell mundësi të reja me këtë muaj maj. Shumë e rëndësishme dhe e mërkura. Në marrëdhënien tuaja në çift që se keni pas probleme, keni mundësi të rikuperoni, okay? Përsa i përket tani ditës së enjte, ditën e enjte kuptoni se limiti, ose thuash ato pengesat ose limitimet mirë thash, vinë që nga momenti aktual, do të thënë vinë nga zona juaj e komfortit. Duhet të dilni nga zona juaj e komfortit. Nuk mund të jetoni gjithmonë në një realitet steril, ku çdo gjë bëhet kështu dhe nuk mund të ketë ndryshe. Do të thënë nuk do të keni frikë nga ndryshimi. Duhet ta trysnoni pak dhe ta sfidoni pak veten tuaj në ato çka realisht keni për të pasur dhe më shumë më vonë. Kështu që mos keni frikë pra të dilni nga zona juaj e komfortit, sikurse po a them, mos keni frikë të sfidoni veten, mos keni frikë të sfidoni fatin tuaj, sepse vërtet që ndoshta mund të mos jetë i pëlqyeshëm, sa thosh procesi, por rezultati është me të vërtet favorizues për ju. Pra, mos keni frikë nga ndryshimet, kaq do i thosha, dhe madje keni mundësi ta urdhëroni vetë ndryshimin në jetën tuaj, do të ishte gjëja ideale. Përsa i përket ditës së premte, ditën e premte favorizoni për çfarëdo lloj gjë që ka të bëjë me punën, me sipërmarrjen, me aktivitetin në vija të përgjithshme, me iniciativën, marr këtë, dua të bëj atë, mundohem eci, kap këtë dhe flas me atë dhe shikoj se çfarë zgjidhje do të gjej. Kështu që këtu për biznes, për sipërmarrje, për aktivitet, për çfarëdo lloj gjë që doni ta nisni ju, jeni shumë të favorizuar. Vetëm mjafton të mos jeni të nxituar dhe as pak impulsiv. Këtu bëni kujdes pastaj. Përsa i përket ditës së shtunë, ditën e shtunë keni besim tek intuita juaj pikë së pari, keni besim tek forca krijuese, para njerëz si ide, si mendim. Kështu që nëse keni ide të caktuara, nëse keni një frymëzim të caktuar, mundoni ta hidhni në një flet, ta analizoni paksa,
dhe në vijat e përgjithshme bëni kujdes, keni kujdes dhe besojeni intuitës tuaj. Ajo çka intuita juaj ju thot ditën e shtunë është edhe gjëja më e mirë të cilën ju duhet të bëni. Dhe përsa i përket ditës së diel, ditën e diel, ja ku jeni avash avash duke korë dhe ju sukses në jetën tuaj, mund të shihet një farë stabiliteti, ose ta thuash vjetre një farë arritjeje suksesi, dhe sidomos në qoftë se ju lidh puna me një dem, me një vigjiresh ose me një britësjap këtu, sidomos po është normale që do bëhet fjalë për një dem, sepse jemi në maj, apo jo. Dhe të gjithë planetet do kalojnë në shenjën e demit, sigurisht që kanë për të ndikuar tek ju. Kështu që sido që jetë kjo është forca e tokës, është ajo e cila ju ndihmon të stabilizoheni, është ajo e cila ju ndihmon të mbillni dhe të korrni pak më vonë, kështu që favorizohen shumë nismat e reja, projektet e reja dhe çfarëdo lloj gjë që e bëni tani duket se do të ketë kozgjatje dhe stabilitet, se stabilitet pra në jetën tuaj. Ka tiparet e tokës, dhe toka është pjellore dhe të stabilizon, të marrë me këmbë në tokë, themi. Kështu pra. Ja ku jemi përsëri këtu, shenjë shqiptarit, jemi përsëri në Zodiac Oracle dhe do të analizojmë përsëri tiparet e javës për shenjën tuaj, siç e bëjmë çdo javë. Sigurisht nuk harroni të bëni like, follow, share, nuk harroni që janë parashikime të përgjithshme. Për parashikime personale më shkruani tek linku që keni në bio. Dhe për parashikimet e muajit të ri që për pak do të hym aty dhe që shumë i rëndësishëm dhe për shenjën tuaj, do më bëni subscribe në kanalin tim në YouTube, sigurisht do bëni like, do aktivizoni zilen dhe mund ta bëni dhe share postimin ose postimet që kemi aty. Dhe gjithashtu t'ju them se në qoftë se keni dëshirë të më vlerësoni për këto parashikime që bëj her pas here për ju, atëherë shumë mirë mund të më giftoni këtu në këto postime që bëjmë. Është njësoj si giftet që jeni në live. Atëherë, java nis me, po sigurisht do zhvilloheni, sigurisht do të rriteni, sigurisht do të keni zhvillime të bukura edhe ju. Dhe kujdes, ky muaj sjell, sidomos dita e nesërme, me thënë të drejtën që është dita e hënë, kuptoni ditën e hënë nesër se pjesa më e madhe e objektivave tuaja nesër, lëvizjeve tuaja nesër, marrëveshjeve që mund të nënshkruani nesër, bisedave që do të bëni nesër të rëndësishme për çështje pune, për çështje personale, profesionale, ndërpersonale, me radhë, biznesi, ku ta di unë, duket se ju çojnë në arritje shumë të mëdha në verë. Do me thënë, do bëhen nesër, por që rezultatin e dini shumë qartë që do e shikoni aty nga vera. Aty rriteni shumë, aty zhvilloheni shumë, por ama nisma bëhet nesër. Nesër favorizoheni shumë për çështje të rëndësishme, rezultatet e cilave do të shikoni aty në muajt e verës. Dhe e njëjta gjë ndodhet edhe me ditën e martë, ku ndjeheni të fuqizuar, të fortë, vital, keni gjetur veten tuaj, forcën tuaj, objektivat tuaja, e dini se ku qëndroni, e dini se çfarë kërkoni, jeni në formën tuaj më të mirë ditën e martë, ndaj edhe mund të arrini çfarë të doni të dini të bisedoni diçka, bëjeni, doni të kapni, të krijoni një kontakt me një person të rëndësishëm, po favorizoheni. Doni të krijoni një realitet të ri, sigurisht favorizoheni. Pra ju favorizon dita e hënë dhe e martë për gjëra shumë të rëndësishme, rezultatin e të cilave do shikoni më shumë të jenë të prekshme në jetën tuaj, aty nga muajt e verës. Sidomos korik dhe gusht. Tani, madje do thosha merr nga qershor, korik dhe gusht. Atëherë për sa i përket ditës së mërkur, për çështje shëndetësore rikuperoni, pra jeni duke rikuperuar. Për sa i përket jetës tuaj sentimentale, po e meni veten, po ngriheni përsëri në këmbët tuaja, ajo çka nuk funksionoi do jeni pas krave, ajo e cila po qëndron, ajo lidhje ka fjalën. Ajo lidhje e cila po qëndron e fortë në jetën tuaj, do jetë rrënjët edhe më fort akoma dhe shumë për jush mund të hyni dhe në atë sa thua mendimin e thellë ta çoni më tek të marrëdhënie që keni me këtë individ të rëndësishëm të jetës tuaj, pra të bëni të krijoni një bashkëtesë, ose të mendoni për një fejesë, ose për një jetë të përbashkët, për të krijuar një familje, e kështu me radhë, por është dita e stabilitetit. Do të thotë që këtu kuptoni se më në fund po stabilizohet jeta juaj. Po hidhni rënjë dhe ju diku, e dini se i përkisni një jetë të caktuar, një personi të caktuar dhe një realitet të caktuar, dhe këtu favorizoheni për çështje shëndetësore 1, për çështje ekonomiko-financiare 2, për çështje të rëndësishme jetike të përditshmërisë tuaj 3, pra rutina juaj ndryshon dhe vjen sipas kështu nevojave tuaja, pra përshtaten kushtet e punës tuaj në bazë të nevojave tuaja dhe përditshmëria juaj në bazë të nevojave tuaja, ndaj dhe është një ditë fuqizimi, një ditë që kuptoni se po fuqizoheni avash avash dhe se stabiliteti është pjesë e jetës tuaj prej këtej në vazhdim. Përsa i përket ditës së enjte, dita e enjte është dita ku jemi, sa thua, integrohemi në një shoqëri të re, për një pjesë tuajën do të thotë se ndoshta filloni punë në një ambient të ri, me persona të rinj,
në një fushë të re, në një karrierë të re, për disa të tjerë mund të jetë një shoqëri e re nëse jeni jashtë shtetit për shembull, ose po udhëtoni jashtë shtetit, ose po qëndroni jeni rezident të ri të një shteti të ri, atëherë edhe këtu kemi të bëjmë me një integritet në një shoqëri të re, ose në një marrëdhënie të re do të mund të ishte, sido që të jetë, kjo është diçka e cila do zgjasë në kohë dhe ka për të qenë shumë e bukur dhe ka për të sjellë shumë fat në jetën tuaj. Pra kudo ku po vihet re një farë integriteti, një farë përballje me një realitet të ri, atëherë duket se ju vjen për shumë për shtat dhe duket se sjell goxha fat në jetën tuaj. Sigurisht që këtu nuk përjashtojnë edhe marrëdhëniet në çift. Për sa i përket ditës së premte, ditën e premte bien maskat, nuk keni fare qef më, as pak qef më dhe dëshirë më të luani role, as pak. Doni thjesht, ju jeni të drejtë për drejtë, me thënë të drejtën, ju jeni, themi për dashin është të drejtë për drejtë, po ju jeni kafshërisht të drejtë për drejtë. Do të thotë që ju nuk dini, s'keni limite fare, nuk dini të jeni fare, s'keni fare takt kur e thoni të vërtetën tuaj, dhe kjo gjë ju karakterizon ditën e premte. Kujdes të mos lëndoni individ të tjerë, por ndoshta mbase kanë edhe nevojë të lëndoni pak, mbase ndoshta edhe është e nevojshme ta shikojnë realitetin për atë çka është, mbase ka ardhur momenti dikush t'ua thotë gjërat ashtu sikurse duhet, sido që të jetë mbajnë. Keni kujdes me fjalët tuaja, kemi thënë gjua nuk ka kocka, por kocka thyen apo jo. Sido që të jetë, është momenti i së vërtetës, është momenti ku ju pikë së parë ju vetë nuk keni frikë të demaskoheni, e lërëm pastaj demaskoni të tjerët. Sido që të jetë, ka të bëj me çështje besimi, ka të bëj me çështje bot kuptimi, këndvështrimi. Këtu bëni kujdes. Nuk është e thënë me se s'bën që këndvështrimi juaj të përputhet edhe me këndvështrimin e tjetrit, por në qoftë se ndjeni të cënuar në lidhje me këto gjëra, pra se dikush po ua imponon mendimin e vet, atëherë them se ka për t'ju parë për atë çka realisht jeni. Edhe ju kur jeni ashtu siç jeni, çike vështirë t'ju qëndrosh përpara. Kështu dhe dita e premte. Dita e shtunë, sigurisht, i shikoni gjatë me qartësi. E dini se ku jeni, e dini se kush jeni, e dini se çfarë kërkoni. Nuk gënjeni më dhe nuk mashtroni më nga askush. Pikë së pari, kuptoni se njihni veten tuaj, limitet tuaja dhe aspiratat tuaja janë më të qarta se sa kur, dhe në këtë proces askush nuk mund t'ju bëhet pengesë. Pra, intuita juaj po ju udhëheq, ju e dini shumë mirë se ku jeni, intuita juaj është në maksimum, shumë prej jush edhe mund të kuptoni se jeni shumë shpirtëror në këtë momente. Doni të ndiqni rrugën e shpirtit, rrugën e okultit, rrugën e këtyre gjërave që momentalisht edhe unë jam brenda këtyre, tarot, astrologjia, shkencat e okultit ose spiritualiteti. Mund të kuptoni se keni dhe aftësi të tilla. Nëse ka për të ndodhur kjo gjë, ndodh ditën e shtunë pra. Dhe përsa i përket ditës së diel, ditën e diel, ju duan paraardhësit tuaj dhe jeni të mbrojtur në këtë jetë, vini të mbrojtur në këtë jetë, mund të jetoni jetën tuaj si të doni ju, është moment i përshtatshëm për të manifestuar çfarëdo gjë që doni të manifestoni në jetën tuaj, sepse është moment alkemik, dhe kur kemi alkemi, do të thotë që ajo çka unë kërkoj, kur jam në përputhje në rezonancë të qindfisht me realitetin, me momentin, me ndjesinë dhe me të gjitha këto gjëra me së bashku, atëherë asnjë gjë nuk më ndalon për të krijuar një realitet të ri ose për të pasur në jetën time një ëndër të realizuar. Është ditë manifestimi, dita e diel, mundon ta shfrytëzoni në maksimum. Përshëndetje, ja ku jemi përsëri, një bricjapit, jemi përsëri këtu në Zodiac Oracle për të analizuar dhe njerë parashikimet e javës për shenjën tuaj. Një javë shumë e rëndësishme, kemi muajin e ri, ndikon tek ju, ndikon bukur tek ju, si të çdo shenjë tjetër, ndaj edhe mos nguroni subscribe në kanalin tim në YouTube Zodiac Oracle, aktivizoni zilen dhe bëni like. Gjithashtu nuk harroni të na suportoni edhe këtu me like, follow, share, por edhe nëse ju pëlqen kaq shumë parashikimet e mia, pse jo, mund të më giftoni edhe këtu në këto postime që edhim të përjavshme, njësoj si të ishim në TikTok live. Por për parashikime analitike të personalizuara vetëm për shefin tuaj dhe për ju si individ të veçantë që jeni, secili prej jush, mund të më shkruani tek linku që keni në bio për të rezervuar takimin tuaj në privat. Atëherë, nis java me kërkoj falje dhe marr falje dhe gjëra të tilla, domethënë, dikush mund të vite këtu të kërkoj falje për sjelljen e që ka pasur kundrejt jush, ju ka lënduar, ju ka bërë keq apo nuk e di, ju ka zgënjur dhe ju do e pranoni këtë falje, do pranoni ta falni. Por shumë mirë mund të jeni dhe ju ata të cilët keni nevojë që t'i kërkoni falje dikujt, sido që t'jesh ajo dita ku edhe kërkoj falje dhe falem, por edhe më kërkojnë falje dhe unë fal. Dhe këtu
ndjeni më mirë shpirtërisht. Dhe këtu shpëtoni nga shumë momente toksike të së kaluarës tuaj. Dhe këtu jeni pas krave të kaluarën dhe nuk jetoni më me pengje gjërash, okay? Këtu pastroni shpirtin pra ditën e hënë. Për sa i përket ditës së ditën e martë jeni ende duke shëruar. Pra është ai proces ku shëroni veten, e kupton, ku pranoni gabimet e të tjerëve, i faleni e kështu me radhë dhe jeni akoma në rikuperim e sipër, jeni duke shëruar veten nga plagët e së kaluarës. Ndoshta ju që keni kaluar një fëmijëri shumë të errët, të vështirë, të kopshme, nuk e di unë se çfarë ka pasur ajo fëmijëri, duket se tashmë nuk e keni më frikën të përballeni me ato situatat së kaluarës dhe këtu e gjeni vërtet shërimin, por në përgjithësi për çfarë do gjësh keni kaluar dhe ka qenë e vështirë, traumatike, e me radhë, ky është momenti i shërimit, është momenti që e gjeni veten edhe një herë, është momenti që falni, sikur se thash, dhe faleni dhe këtu arrihet edhe shërimi juaj. Për sa i përket ditës së mërkur, ditën e mërkur, nuk mund të them që do keni shumë të lehtë për të realizuar gjërat tuaja. Pse? Do vjen re pengesa, vonesa, bllokesa, gjëra të tilla, por them se këtu faj nuk e ka, domethënë, fati ose realiteti ose personat që mundohen, siç mendon ju t'ju bllokojnë, e keni juve vetë. Ju po insistoni dhe po këmbgulni të realizoni gjëra të cilat e kuptoni dhe vetë shumë mirë që nuk janë të realizueshme. Pra, vetë po këmbgulni t'ja vështirësoni jetën vetes tuaj. Shumë prej jush edhe mund të keni sukses, me thënë të drejtën. Nuk mund të mos ta shoh dhe këtë gjë, por që edhe suksesi do keni do të jetë i papërfillshëm, krahasuar me vuajtjen që keni kaluar, përpjekjet që keni kaluar, vështirësitë që keni hasur derisa t'ja dilni kësaj dite, dhe kur ta arrini këtë sukses, ajo çka do ndjeni realisht do të jetë thjesht një ndjesi boshësie. Bosh. Me thënë, nuk dua ndjej fare që arrit kësaj gjë, ma do thoni ishte kote, kupton, do të thënë, nuk do e ndjeni kënaqësinë, ai shumë do jeni lodhur, ai shumë do jeni strapacuar në përpjekje sipër saqë rezultati nuk është se ju kënaq ndaj shumë. Çfarë do jetë kjo? Përpjekja për të rikthyer një person, përpjekja për të bindur dikë të bëjë diçka që ju doni ta bëni, përpjekja për të arritur një karrierë të caktuar, përpjekje ju e dini se ku, por në fund kuptoni pasi ja keni dalë se nuk e doni më atë gjë. Atë gjë që keni arritur nuk e doni më, se nuk ndjeni kënaqësi ndaj asaj gjë që keni arritur. Përsa i përket ditës së enjte, ditën e enjte Marsi shumë aktiv dhe për ju, do të thënë ditën e martë është ditë që lëvizni, artoni strategji ose mundoni të realizoni çfarë do gjë që do të realizoni, favorizohet sipërmarrja, favorizohet nisma e re, favorizohet veprimi në vija të përgjithshme, mjafton të mos jetë impulsiv dhe i nxituar. Kështu që ditën e enjte vjet një far tipari tjetër ku ju vjen i re si persona që të rriqni shumë vëmendjen e personave të tjerë, pra favorizojeni edhe në marrëdhëniet tuaja në çift, në përgjithësi do të jeni shumë kaustik ditën e enjte dhe ato çka do të thoni do të jenë vërtet nuk e di, shumë të drejtë për drejta dhe të shohim se këtë do të cënoni me fjalët tuaja, por sido që të jetë janë të vërteta që duhet të thënë, okay, duhen thënë. Pra jeni shumë të favorizuar në aspektin e dashurisë, sepse të rriqni tash vëmendjen e shumë personave rreth jush. Jeni të favorizuar përsa i përket nismës së re dhe iniciativave që do të ndërmeni, por kujdes të mos jeni tepër kaustik sa t'i prishni punë vetes tuaj, pra jo shumë brutal në mënyrën se si i thoni të vërtetat tuaja, dhe jo arrogante dhe jo të nxituar. Këtu bëni kujdes. Përsa i përket ditës së premte, ditën e premte, po, shumë prej jush do të ndjeni nevojë të distancoheni nga personat caktuar, nga problemet e jetës tuaj, të mbani thjesht një farë distance ose ta shikoni jetën tuaj se si zhvillohet para syve tuaja, si të ishit thjesht spektator të saj. Dhe këtë do ishte gjëja më e mirë që mund të bëni. Pse? Sepse gjatë këtij procesi kuptoni se ku keni gabuar ose çfarë realisht po ndodh. Dhe duke qenë se këtë gjë e bëni pa ndjenjë, pa pasion, pa patos, atëherë i bie që gjeni dhe zgjidhje shumë të kënaqshme. Pra, është momenti ku ju distancoheni dhe gjeni vërtet zgjidhje shumë të pëlqyeshme, të kënaqshme ndaj problemeve që aktualisht keni, dhe në lidhje me persona, po dhe në lidhje me situata të krijuara nga këta persona ose nga ju vetë, në përfshirjen tuaj me këta tipa dhe individ. Kjo dita e premte. Përsa i përket ditës së shtunë, ditën e shtunë, mbase vërtet pendoheni për shumë gjëra që keni bërë në të kaluarën, por që çdo, ajo çka iku, nuk ka më kuptim dhe nuk keni pse ju ta
privoni veten tuaj nga e ardhmja ose nga kënaqësitë e jetës, sepse diçka nuk e bët siç duhej në të kaluarën. Pra, mos i bëni lojra të tilla vetes tuaj dhe mos e manipuloni veten tuaj kaq keq. Harrojeni çfarë ka ndodhur, ndodhi, kaq, okay, mbaroi, nuk kemi çfarë të bëjmë, vazhdojmë përpara, okay? Kështu që nuk ka rëndësi se çfarë ju ul apo ju mban të lidhur në të kaluarën tuaj, lëreni të shkojë dhe fitoni më shumë ashtu. Përsa i përket ditës së diel, ditën e diel duhet të merrni vendime shumë të rëndësishme. Për disa prej jush do të jenë vendime definitive, përfundimtare, në lidhje me një marrëdhënie në çift, në lidhje me një bashkëpunim, në lidhje me një karrierë, se çfarë karriere do të ndiqni, se çfarë pozicionimi do të mbani, në lidhje me një situatë që është krijuar, në lidhje me çfarëdo lloj gjëje do të merrni vendim të rëndësishëm, është për të marrë takon vetëm juve, nuk mund të ndihmojë askush në këtë proces, është tepër individual, mjafton të jini i hapin, mjafton të ndani mendjen, kaq është e rëndësishme. Pjesa tjetër nuk ka fare rëndësi, sido që të jetë një rrugë do e marrim gjithmonë, një rrugë e zgjedhim apo jo. Kështu edhe ju. Është vendim i rëndësishëm dhe i vështirë, por që nuk ka zgjidhje tjetër, dasur dalë tjetër, duhet hedhur ky hap me se s'bën. Përshëndetje shenjë ujorit, ja ku jemi dhe një në Zodiac Oracle. Këto janë parashikimet e javës për shenjën tuaj, mjaft tepër e rëndësishme, pasi që në datën 2 Plutoni kthehet retro në shenjën tuaj, në gradët e para të shenjës tuaj, kështu që keni lidhur në fillim fare të shenjës tuaj, keni për të parë vërtet ndryshime drastike, radikale brenda këtij muaji. Por sigurisht për analizën e muajit do të flasim në YouTube, në kanalin tim në YouTube, kështu që do të bëni subscribe aty, do të aktivizoni zilën, do të bëni like, por do të lini komentet tuaja, kështu që do të kemi mundësi gjatë gjithë muajit të jemi në ndërveprim me njëri tjetrin. Tani këto parashikime kemi thënë dhe përsëris nuk janë personale, janë tepër të përgjithshme, mund ta gjeni veten, mund të mos e gjeni veten, nuk ka fëtun vetë qefi dhe nuk keni pse më mërzisni dhe mua, okay? Por në qoftë se doni të shikoni se si funksionojnë parashikime personale, se sa të sakta janë ato, atëherë shumë mund të më shkruani në linkun që keni në bio për të rezervuar takimin tuaj në privat. Dhe në qoftë se këto parashikimet e mia ju pëlqejnë dhe më keni gjanë shumë, atëherë mund të më mbështesni edhe duke më giftuar në këto postimet e përjashme që hedhim, njësoj si të ishim live në TikTok pra këtu. Atëherë nis dita e hënë me Neptunin, sigurisht. Aktiv Neptuni dhe ju sjell konfuzion jetën tuaj, sidomos juve që keni ascendent peshk, ose keni hënën në peshk, ose keni planet tjetër të rëndësishëm në Saturnin në peshk, për shkak ose Neptunin vetë në peshk. Kështu që do të thosha bëni shumë kujdes ditën e hënë me çfarëdo lloj gjë që ju vjen me ngjyra roz, okay? Do të thënë qoftë një bashkëpunim që thua ti o zoti madh bra jackpot, qoftë një propozim shumë i rëndësishëm apo kërkesë apo ofertë në lidhje me punën, me karrierën, me një investim ose një investim ekonomiko-financiar ose një investim në ndjenja, nëse është një person që vjen në jetën tuaj personale, bëni kujdes, janë lojrat e Neptunit nga shenja e peshqve dhe mund t'ju fusin në shumë të lashe. Pra, më tepër keni kujdes nga mashtrime ditën e hënë, se sa t'ju them që favorizoheni shumë. Ama ju që jeni artista, mund të keni një frymëzim nesër i cili është i papërsëritshëm. Dhe falë këtij frymëzimi mund të shkoni shumë lart në karrierën tuaj. Për sa i përket ditës së martë, ditën e martë, për ju që keni pas probleme në marrëdhëniet tuaja në çift, duket se e rigjeni rrugën tek njëri tjetri, riktheheni tek njëri tjetri, nuk mund të flas këtu për rikthime të mirëfillta me persona që janë larguar prej kohës dhe tani të them unë që rikthehen. Jo, më tepër le të themi janë kontakte që rivendosen me persona që janë aktualisht në një lidhje, janë me njëri tjetrin, ndoshta patën problemet e tyre në çift dhe largim për një farë kohë ose ftoje, por që ja ku e gjeni rrugën përsëri tek njëri tjetri. Për ju që jeni vetëm mama, vetëm fare, ka mundësi që ditën e martë të ritakoheni me një person që ka ekzistuar dikur të kaluarën tuaj, jo një person që largua tani kohët e fundit, më dëgjoni me shumë kujdes, por një person që mbase ka ekzistuar prek disa kohësh, mund të jetë një shoku i juaj ose një shoqja juaj që se keni parë kur me atë syrin e diçka e më shumë, por që do të që është momenti tani ku mund të rikthehet ky person në jetën tuaj, e takoni edhe kuptoni se ja keni futur kohë, do kishte pas një mundësi shumë të mirë realizimi dhe në çift dhe kjo gjë mund të lindi pikërisht ditën e martë. Për sa i përket ditës së ditën e mërkur, kemi shpallim, sa thuash, e shpallim ditën e mërkur, ditën e dashurisë për ju, ku shumë prej jush mund të vendosin se do fejohen, do martohen, se do bashkëjetojnë. Pra është dita e premtimit
të përjetshëm të dashurisë, ose mund të jetë një ditë shumë e bukur favorizuese edhe për bashkëpunime, edhe për marrëveshje pune dhe kontrata pune të rëndësishme me natyrë të qartë ekonomiko-financiare, pra çfarëdo lloj gjë që vjen në jetën tuaj në formë premtimit apo të konfesionit apo gjërave të tilla ditën e mërkur, është do të zgjasit për jetën. Dhe ka këtë lloj natyre të pastërtisë, të realizimit, të përjetësisë, okay? Kështu pra, është ditë angazhimi, merren angazhime, domethënë vendosen angazhime ditën e mërkur për fejesa, bashkëtesa, martesa, por edhe për bashkëpunime shumë të rëndësishme. Për sa i përket ditës së enjte, po sigurisht jeni në fazë pjesa më e madhe prej jush që po rinovoheni, po rigjeni veten, po ndjeni të rigjallur, të rinovuar, të rimëkëmbur, të ri e me radhë, është pikërisht kjo shkëndija që mungonte në jetën tuaj dhe më në fund e gjetët. Pra pjesa më e madhe prej jush gjeni përsëri frymëzimin për të jetuar, për të shijuar jetën edhe gjërat të tilla me radhë. Dita e enjte është ditë e tillë ku ndjeni përsëri të rigjeneruar, në qeliz, do thosha. Dhe kjo vlen edhe për çështje shëndetësore dhe për çështje ekonomiko-financiare dhe për çfarëdo lloj gjë që do ju bëjë të ndjeni në mënyrë të tillë. Për sa i përket ditës së premte, sigurisht favorizojmë kontrata, pune, karriere, por dhe çfarëdo lloj tjetër angazhimi që ka të bëjë dhe me financat sigurisht, por dhe me vlerat tuaja, kështu që këtu do themi se vinë jetën tuaj persona që ju shikojnë vlerat për ato çka realisht janë dhe ju japin mundësitë në bazë të vlerësimit që ju bëjnë, okay? Domethënë për aq sa vleni vërtet. Kështu që këtu si në jetën tuaj personale dhe një herë po ua them, dhe në jetën profesionale, duket se favorizojeni jashtë masë shumë me kontrata të reja, me ngritje në detyrë, me angazhime që vinë më të mëdha në vendin e punës, po dhe me shpërblime më të mëdha, dhe njëjta gjë vlen edhe për jetën tuaj personale ku sikurse tash ju jepet mundësia të fejojeni, të bashkëtoni, të martoheni, por kjo vjen si formë angazhimi edhe me detyrime apo jo. Kështu që e tillë është dita e premte për ju, e bukur është, mundoni ta shijoni sepse ju erdhi kjo ditë. Për sa i përket ditës së shtunë, ditën e shtunë keni një takim shumë të rëndësishëm me veten tuaj të lartësuar, ashtu sikurse e thash, është vetja juaj e lartësuar, është koshenca juaj më e lartë, është forma më e lartë e koshencës tuaj individuale dhe këtu kuptoni më në fund se kush jeni, kuptoni më në fund thelbin tuaj, se ku keni arritur dhe se ku mund të arrini, pra aktivizoni vetdijen e plot. E dini se çfarë do thotë kjo? Kapacitet 100% dhe potencial 100% i lartë i trurit, i funksionit të trurit dhe jo vetëm, i vetë dijes, ti je i vetëdijshëm për çfarëdo lloj gjë që bën dhe ke në jetën tënde dhe çfarëdo lloj gjë që do të arrish. Dhe këtu asgjë nuk është pengesë më, ka vetëm realizime. Iku dhe kjo dhe shumë prej shumë të kuptoni se jeni dhe persona intuitiv dhe mund të doni ta ktheni këtë dhe në profesionin tuaj të ardhshëm. Pra kuptoni se jeni intuitiv, perceptiv, mediatik, shikoni realitete ndryshe, keni kontakte me realitete ndryshe, shumë gjëra të tilla të bukura, shumë të bukura qofshin, të tuajat janë, mundoni ti vlerësoni një pikë së pari, e pastaj ti shihoni. Janë gjëra shumë të bukura këto të spiritualitetit. Atëherë kjo është dita e shtunë, thamë, dita e diel tani, ditën e diel sigurisht. Ja, shpirtrat tuaj që ju duan shumë, ju ofrojnë të gjithë mbështetjen e tyre. Kush janë këta? Personat e familjes janë larguar. Ata që themi shpirtra mbrojtës, jo ngjë mbrojtës, si i quajmë ne. Këtu jeni në mbrojtjen e këtyre gjërave dhe rruga juaj është e hapur dhe e mbrojtur, ndaj edhe nuk ju pengon asnjë gjë që të keni realizimet siç i doni ju. Por thash, do keni dhe shumë perceptime ekstra sensore, kështu që nuk e di. Në qoftë se do keni gjëra të tilla, ju lutem më shkruani. Më tregoni se si përjetuat. Pjesa më e madhe prej nesh i kemi kaluar këto faza, të shikojmë ju se si do i përjetoni. Vetëm mos u trëmni, kam për të thënë vetëm një gjë. Mund të jetë çfarëdo lloj gjë, mund të jetë një udhëtim astral, mund të jetë një udhëtim në kohë, mund të kuptoni se jeni ndryshe nga të tjerët, se shikoni gjëra që tjerët nuk i shohin ose dëgjoni gjëra që tjerët nuk i dëgjojnë. Mund të, nuk e di, çfarëdo lloj gjë mund të jetë. Të shohim. Thjesht më shkruani nëse do të keni këto lloj përjetimesh, nuk vetëm mos keni frikë. Mos keni frikë, lërini thjesht të ndodhin, t'ju marrin me vete. Nuk ka bekim më të madh. Ku mbëritëm dhe në shenjën tuaj, shenjë dashur e peshqve. Përsëri këtu në takimin tonë të përjavshëm, përsëri jeni këtu në Zodiac Oracle, bëni gati të dëgjoni parashikimet e javës dhe për shenjën tuaj.
Sigurisht që nuk harroni janë parashikime të përgjithshme, nuk janë personale. Për parashikime personale dini vetë, më shkruani tek linku që keni në bio dhe aty flasim gjerësisht dhe se thua imtësisht mbi gjërat që u shqetësojnë dhe zgjidhjet që mund të keni. Për sa i përket momentit këtu aktualisht ku ndodhemi, sigurisht na suportoni me like, follow, share, por edhe mund të na giftoni nëse doni në postimet që hedhim, nëse ju pëlqen puna që normalisht bëjmë për ju. Njësoj të ishim live, punoni përsëri me gifte, luani me gifte përsëri dhe është një muaj i ri që po na vjen përpara dhe është një muaj shumë i bukur dhe sigurisht i bukur dhe për ju, ky muaj maj. Dhe kur të analizojmë atë bukur, do ndalemi dhe tek shenja juaj, dhe ju le vërdis të bëni subscribe në kanalin tim në YouTube, të aktivizoni zilën dhe të bëni share të postimeve tona. Atëherë, nis java me duke ditur se cilat janë më në fund, jeni të vetëdijshëm për sa i përket vlerave tuaja. Dhe nuk do kompromentoheni me asnjë gjë më pak se sa ajo çka realisht mendoni se meritoni. Kështu që nesër, për çfarë do lloj propozimi do ju bëj, çfarë do lloj oferte do ju bëj, çfarë do lloj bisede do të keni në lidhje me prorin tuaj ose me një person i cili po ju ofron një vend pune, apo në lidhje me një ngritje në detyrë, apo gjëra të tilla, ndoshta edhe në jetën tuaj personale, me një person që keni në jetën tuaj aktualisht ose kërkon të vinë në jetën tuaj, duket do të jeni shumë të qartë, shumë të prerë për ato gjërat që kërkoni të keni dhe kërkoni të realizoni, sepse tashmë i dini vlerat që keni, e dini se sa vleni dhe pritshmëritë tuaja janë të larta. Kështu që nesër asnjë kompromis nuk keni për të bërë në lidhje me ato çka quhen vlerat tuaja dhe ato çka kërkoni të realizoni. Përsa i përket ditës së martë, dita e martë favorizohet shumë për çfarëdo gjë që ka të bëjë me komunikimin, me mesazhet, jap marr, dëgjoj, analizoj, komunikoj, udhëtoj, okay, për gjitha këto gjëra pra duket se favorizojnë jashtë masë shumë Merkuri, duket se ju ndihmon të keni realizimet tuaja dhe ju jeni më të çlirët në të komunikuar, jeni më sa thuash transparent në ato çka thoni, jeni më turi punon më shpejt, është më i kthjellët, e di se çfarë do, e di se çfarë kërkon. Gjuari rrjedh më kollaj, domethënë komunikimi është më i rrjedhshëm, është më i prekshëm, është më fluid, okay? E njëjta gjë vlen edhe për udhëtimet. Nëse doni të udhëtoni ditën e martë, jeni të lirë të udhëtoni. Dhe nëse doni të nënshkruani një kontratë, ose doni të shikoni çfarë do bëni në lidhje me një kontratë, me një bashkëpunim, me një nuk e di, me një marrëveshje të caktuar, edhe këtu duket se gjërat ju shkojnë mirë. Negociatat ecin shumë mirë ditën e martë, ndaj edhe mundoni ta shfrytëzoni këtë ditë. Për sa i përket ditës së mërkur, ditën e mërkur vetë keni çelësin në dorën tuaj, vetë keni mundësinë të mbyllni një derë për të hapur një derë tjetër. Pra nëse se troçkuate me shikoni se një person nuk e doni më në jetën tuaj, nuk ju bën, nuk ju realizon, qoftë jetën personale, profesionale, individuale, brenda familjes tuaj, brenda shoqërisë tuaj, atëherë mbylleni këtë derë, direkt ju hapet një derë tjetër, ose nëse se nuk jeni të kënaqur me punën që bëni, me jetën që keni, jepini fund dhe vazhdoni përpara. Pse? Është pikërisht ai momenti ditës së mërkur ku e parashikoni realitetin për atë çka është. Pra ju shpaloset para syve tuaj një realitet ndryshe nga çka kishit imagjinuar. Zbuloni gjëra të vërteta, të cilat nuk doni t'i shihni përpara ose i shikoni thjesht përmes vrimës së çelësit. Tani që hapni derën, shikoni se si realiteti është në të vërtetë. Dhe aty vendosni se si çfarë pamje do të ketë jeta juaj prej këtij në vazhdim. Pra prandaj po them, hapni derën, e mbyllni përsëri këtë derë dhe jeni gati të hapni një derë tjetër. Pra mbyllni diçka në jetën tuaj, një cikël të gjatë, një proces të gjatë, një çfarëdo gjë qoftë që është e gjatë, sepse zbuluat gjëra që nuk i dini, dhe normalisht në varësi të zbulimeve që keni bërë, nuk jeni më të interesuar për atë lloj çështje personi apo çfarëdo gjë qoftë, e mbyllni si çështje dhe në të njëjtin moment hapet një derë tjetër, vjen një mundësi tjetër realizimi, shumë herë më e bukur dhe e rëndësishme. Këto ditën e mërkur pra. Për sa i përket ditës së enjte, ditën e enjte do të jeni shumë të ftohtë, shumë të largët në lidhje me të tjerët, nuk do doni të bëni pjesë e bisedave, e komunikimit, e shoqërisë, personave të caktuar, do doni më tepër të rini vetëm dhe të distancuar, më tepër për të kuptuar se çfarë po ndodh, çfarë realisht po ndodh, kush janë këta persona, çfarë roli kanë në jetën tuaj, çfarë roli keni ju në jetën e tyre, çfarë roli keni në një biznes, në një marrëdhënie biznesi, në një marrëdhënie pune, në një bashkëpunim, në çfarëdo gjë e qoftë, jeni të largët, jeni të distancuar dhe kjo ka të bëjë më tepër me marrëdhëniet tuaja me të tjerët, qoftë në çift apo qoftë në marrëdhënie pune. Tepse ta gjeni zgjidhjen, por së të shtet ju duhet pak të tregojeni të tillë dhe të tillë do të jeni. Madje do të ketë akuza
ditën e enjte nga të tjerët dhe qefmbetje për sjelljen tuaj, por që nëse keni nevojë për diçka të tillë për t'u thjelluar ju më shumë, atëherë vazhdoni. Për sa i përket ditës së premte, edhe vetë po e kuptoni se lëvizjet tuaja po monitorohen. Edhe vetë e kuptoni se jeni në një lupë të madhe dhe në një mikroskop ku të gjithë po analizojnë lëvizjet tuaja, po presin gabimin tuaj të radhës, po presin të shikojnë se cilë do të jetë hapi juaj i radhës. Dhe këtu mirë do të ishte të jeni shumë të kujdesshëm, të jeni hapa shumë të kujdesshme, sidomos për sa i përket realizimit të ëndrave dhe qëllimeve të rëndësishme që keni tani në lidhje me një bisedë ose negociat që ndoshta jeni brenda saj për një çështje pune ose çështje ekonomiko-financiare, një investim që doni të bëni në jetën tuaj personale ose profesionale, mirë do ishte t'i mbani këto gjëra jashtë larg syve të kurreshtarëve, duke ditur dhe kuptuar shumë mirë edhe ju vetë se po ju spionojnë, dikush po munduhet të kuptojë se çfarë realisht është duke ndodhur me ju. Tani nëse keni dalë çik nga udha e Zotit, atëherë bëni edhe më kujdes akoma sepse mund të gjendeni pas kangjellave nëse ju zbulojnë. Okej? Duke qenë se jeni në vëzhgim dhe në inspektim. Edhe nëse keni ecur keq me biznesin tuaj, atëherë edhe mund t'ju konfiskojnë pas atyre gjërave që të zbulojnë. Kështu, përsa i përket ditës së shtunë, këtu ajo gjë që duhet të mbaroj, do me thoni bie që fati ju godet keq. Cilët prej jush? Ata që keni gabuar keq, do me thënë ata që ju që keni humbur rrugën, ju që keni dalë nga udha e Zotit, të tilla gjëra do ju presin. Keq më vjen që po a them dhe kjo gjë ndodh ditën e shtunë. Ndërhyn sforcë hynore që ndërhyn, duhet mëse s'do të ndodhi kjo gjë në jetën tuaj, ndoshta nuk ka mënyrë tjetër korrigjimi ose ndoshta aq shumë keni rënë më qafë personave të tjerë saqë tani jeni detyruar të vuani pasojat edhe ju. Pra shkatërrojeni totalisht. Ju që keni gabuar, po them ose keni bërë diçka keq dhe dini shumë mirë se çfarë keni bërë. Ju të tjerët pastaj që keni vështruar se si të tjerët ju kanë shkatëruar jetën, prisni të shkatërrojnë ata para syve tuaj. Pra, kjo është një drejtësi që nuk vjen nga njerëzia, vjen nga Perëndia, si për ju që keni vepruar keq dhe për ju që kanë vepruar të tjerë keq mbi ju, secili do marrë ato që meriton ditën e shtunë. Dhe dita e diel, po karma sigurisht që funksionon dhe është e vërtet, ndaj edhe po e vazhdoj atë që thash për ditën e shtunë, kjo duket shumë qartë dhe ditën e diel, ju që keni mashtruar, keni gënjur, keni lënduar, keni vrarë prerë, nuk e di se çfarë keni bërë në jetën tuaj dhe keni qenë mizor totalisht dhe çfarë do themi tani? Nuk e di çfarë epitet është i vë, sepse varet se vëruani vet, nuk e di. Nëse keni gabuar, le të them, ju kaq do them, atëherë karma është e vërtet dhe do ju dënoj shumë keq. Pra të prisni fatin. Prisni fatin sepse fati dhe karma vjen edhe ju dënon shumë keq. Ama për ju që keni pas vuajtje nga persona të tjerë dhe keni toleruar të shkretët ju dhe keni ullur kokën dhe keni duruar dhe me radhë, atëherë vërtet humbët shumë në kohë dhe vuajtët shumë, por ama vjen fati dhe i çon gjërat në vendin e vet. Dhe pas këtij momenti arrihet stabiliteti më në fund në jetën tuaj. Kështu mbyllet java dhe për ju.